mirë se vini Zodiac Oracle, shenjë dashur e dashit. Mirë se vini edhe një herë ja ku jemi në takimin tonë të përjavshëm. Shohim se çfarë java ju ka rezervuar. Mos harroni ndërkohë like, follow, share dhe mos harroni gjithashtu të na ndiqni në YouTube. Është një platformë goxha e pasuruar me të gjitha parashikimet e mundshme dhe të nevojshme për ju. Mos harroni shikoni parashikimet e muajit, por edhe çfarëdo gjë tjetër që ju intereson dhe mos harroni subscribe. Atëherë si nis kjo javë për ju? Po, kjo javë për ju nis me duhet forcë dhe duhet goxha disiplinë, le të themi, për të përballuar sidomos anën ekonomiko-financiare. Pse e them këtë gjë? Sepse duket qartë që nesër do ju duhet të përballeni me disa problematika, le të themi, ose çështje të cilat duhet t'i vini përpara për sa i përket ekonomisë dhe financave. Ende jeni në përpjekje sipër për ta bërë një biznes të funksionojë, për të bërë një sipërmarrje të ecë përpara. Pra ende të shikoj që jeni në vështirësi ekonomiko-financiare, pikërisht sepse po mundoheni që t'i bëni gjërat të funksionojnë, por jo gjithmonë ato ecin sipas parashikimeve tuaja. Dhe po është edhe e tillë dita e nesërme, ku mund t'ju dalin shpenzime të paparashikuara, ndaj edhe mundohuni të ruani qetësinë, mundohuni të jeni të disiplinuar, sikurse po them. Kur gjërat vijnë papritur, okay, në rregull, nuk e çfarë ti bësh, por të paktën mos jeni ju ata që në mënyrë impulsive ose kompulsive, më mirë akoma, krijoni shpenzime vet pa qenë e nevojshme. Por ju pastaj sepse dita e nesërme do ndahet, njëra është vështirësitë ekonomiko-financiare, tjetra duket që keni shumë ngarkesë mbi supet tuaja dhe doni t'i bëni gjitha gjërat njëkohësisht, por nuk bëhen të gjitha vetëm, kështu që mos hezitoni të kërkoni ndihmë atje ku ju duhet ndihmë, qoftë brenda familjes, qoftë në punën që jeni, qoftë kudo. Me çfarëdo gjë që keni vështirësi të mëdha ose statuash bar pesh mbi supet tuaja, mos hezitoni atje ku duhet të kërkoni edhe ndihmën e personave që mund t'ju ndihmojnë. Dhe çështja tjetër, dhe jo më pak e rëndësishme, për ju që ndoshta keni pas një problem me autoritetet, me shtetin, me gjëra të tilla, duket se gjeni zgjidhje nesër. Megjithatë mundohuni të mos krijoni më tepër ngarkesë apo bar vetes tuaj, jo më shumë të paktën se sa mund ta përballoni. Pra këto tipare ka dita e nesërme. Për sa i përket ditës së pas nesërme, do të thënë ditës së martë, këtu duhet të kuptoni se në mënyrë që të ecni përpara, është shumë e nevojshme që disa situata t'i lini pas. Do të thënë këtu çfarëdo gjë që ju mban peng është e krijuar nga ju vetë, ose të thosh insistimi juaj me se s'bën të mbani afër vetes, ose të thosh në mendjen tuaj persona, situata që janë larguar, por që ju thjesht nuk doni ta kuptoni këtë gjë. Dhe sa më shpejt ta arrini ta kuptoni këtë gjë, aq më shpejt edhe keni shpëtuar nga situata që ju bllokojnë, situata që nuk ju lënë të ecë përpara, që ju bën fiksime, që ju bën pengesa. Okej, kështu që po dita e martë, doni apo s'doni ju, vini në atë pikë ku kuptoni se duhet me dhimbje të madhe mbase ndoshta për disa prej jush të kuptoni që fund duhet të jepni disa situata, ose thjesht në mënyrë që të shpëtoni edhe vet, duhet të largoni me se s'bën nga vetja juaj, nga jeta juaj, persona dhe situata që u krijuan për shkak të këtyre personave, sepse nuk ju shërbejnë më. Për sa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur nuk e di se çfarë lajmesh merrni, mund të kenë lidhje me punën, mund të kenë lidhje me një personin tuaj të dashur, gjërat po ju ecin ashtu sikurse ju doni. Me thënë ditën e mërkur e shikoj që përballeni me lajme jo fort të mira dhe jo fort pozitive. Ruani qetësinë, nuk është diçka që s'të thuash ju bën keq në atë masa nuk përballohet, thjesht ju nxjerr pak nga reatia juaj. Kështu që nuk e di se në çfarë nuk e di se çfarë faze ju gjen kjo gjë, mund të ketë lidhje me çështje familjare, mund të ketë lidhje me punën tuaj, me një person ndoshta të dashurin tuaj, ose dhe jo varet, por që sido që të jetë, po është një lajm që se thuash sjell shqetësim, po që është diçka që kalon, është kalimtare. Pra dita e mërkur këto gjëra sjell. Dita e njëjtë tani, ditën e njëjtë kuptoni shumë qartë, doroj ta keni kuptuar tashmë dhe ua thash një gjë të tillë, pak a shumë e kuptoni diku aty ditën e martë, që thash ishni nga vetja juaj persona dhe situata që shërbejnë më, dhe ditën e njëjtë duket qartë se të paktën duhet me se s'bën të reflektoni në mënyrë të tillë dhe të kuptoni se persona
personat ose njerëzit ose individët që ju rrethojnë përfitojnë nga ju për faktin e vetëm se vetë ju i lejoni ata të përfitojnë nga ju. Do me thonë, deri më sot duket se e keni shitur veten tuaj lirë, okay? Dhe kjo mund të ketë të bëjë me kudo. Do me thonë, kjo ka thjesht të bëjë me mënyrën se si ju e keni trajtuar veten tuaj apo se si ju e keni reklamuar veten tuaj deri më sot, dhe kjo ka qenë arsyeja pse disa persona ju kanë parë vulnerabël, ju kanë parë të shfrytëzueshëm dhe ju kanë shfrytëzuar. Pra duhet të kuptoni se duhet të jepni tjetër lloj vlerash vetes tuaj, në mënyrë që të tjerët t'ju shikojnë për atë çka realisht jeni, jo të dobët, por goxha të fortë dhe me goxha peshë dhe me goxha vlera, okay? Dhe deri më tani vlerat tuaj keni zerruar. Dhe kështu që mos ju vi keq, nëse personat caktuar kanë përfituar nga ju, sepse ju vetë ua keni dhënë këtë lloj mundësie. Sidoqë që të jetë ditën e njëjtë keni mundësinë edhe të korrigjoheni dhe mos t'i përsërisni më këto gabime. Për sa i përket pastaj ditës së premte, ditën e premte e kaluara kthehet edhe një herë si një herë dhe kthehet përmes frikës, përmes pasigurisë, përmes sa thuash frikës, pasigurisë, problemeve që mund t'i keni, nuk e di, në lidhje me situatat së kaluar, si ju nxjerrin një psikologji të rënduar, okay? Kështu që jeni që nga mëngjesi deri në darkë ditën e premte shumë të lëkundur në emocionet tuaja, shumë të pavendosur për sa i përket sa thua problemeve që duhet të zgjidhni dhe situatave që dalin përpara. Nuk është ditë e mirë për të marrë vendime të rëndësishme. Okay? Pse? Sepse duket shumë qartë që jeni në ndikimin e mendimeve jo fort pozitive, sikurse tash jeni të lëkundur, çfarë thoni tani e thoni më vonë. Kështu që për gjëra të rëndësishme, situata të rëndësishme apo çfarëdo gjë që është e rëndësishme ditën e premte, mos u poziciononi dhe mos jeni të prerë, sepse do të bëheni pishmend në një moment tjetër. Po është ditë shumë e mirë ama për t'u marrë me të kaluarën dhe për ta zgjidhur atë, çfarëdo lloj çështjesh burojnë nga e kaluara, qofshin familjare, ekonomiko-financiare, çfarëdo lloj gjë që sjell pasiguri ose paqëndrueshmëri në jetën tuaj, dhe ka lidhje me këto gjëra që po ju them, ka në momentin të përballeni me to dhe të jepni një farë zgjidhjeje, por që po janë situata që kanë ekzistuar dhe më përpara, thjesht tani vite kërkojnë zgjidhje. Përsa i përket ditës së shtun, jeni një hap para realizimit të ëndrave tuaja, mos dorëzoni tani sepse dorëzimi tani do të ishte fatal, duke qenë se jeni pikërisht atë që thash, një hap para realizimit. Po utëro që tani çdo gjë përfundoi dhe nuk do keni më shans të dytë për t'i parë ëndrat tuara ose një objektiv tuaj të realizuar konkretisht, ashtu sikurse po ju përgatitet tani. Kjo është momenti i provës. Pra nëse keni ngecur, nëse mendoni se nuk po eci, nuk po ndodh ajo që ka ju kërkoni të ndodhi, unë po ju them që jeni një hap para realizimit. Dhe nëse se tani tërhiqeni, atëherë çdo gjë ka përfunduar dhe ka përfunduar keq dhe gjuna, sepse gjithë puna u bë. Dhe përsa i përket ditës së diel, është momenti të mblidheni me familjen, diskutoni ato çështje të cilat duhen diskutuar, të jepni zgjidhje atyre problemeve që duhen dhënë zgjidhje, dhe nga ana tjetër shumë prej jush do të ndjejnë nevojën e madhe të tërhiqen pak nga bota jashtme, pra nuk do të keni qejf të dilni, të shoqëroni me persona të tjerë, më tepër dëshirë do keni të mbylleni në shtëpitë tuaja, të kaloni pak kohë me veten tuaj, mundësisht vetëm nëse do ishte mundur, dhe aty duke se do lindin edhe ide ose do keni një frymëzim ose një, sa thosh, ndriçim të trurit tuaj që si pasojë e kësaj do ju jepet mundësia të zgjidhni një çështje ose të gjeni zgjidhjen e një çështje që prej kaq shumë kohësh ju ka shqetësuar dhe që nuk e keni arritur dot. Pra një moment do jetë ai që të sjellë fillimi mendor, i cili do ju sjellë edhe ato përgjigje që kaq shumë e keni dëshiruar, por normalisht e keni pas thellësinë e dur për ta dhënë. Kështu pra java për ju. Shenjë demit, të dashur shenjë demit, mirë se vini në parashikimin e javës këtu në Zodiac Oracle, si gjithmonë, pas çdo jave kemi parashikimet e shenjës tuaj dhe të shenjave të tjera në vija të përgjithshme. Mos harroni like, follow, share, mos harroni të na ndiqni në YouTube me parashikime edhe më të detajuara të hollësishme, mos harroni subscribe. Aty ju uroj një javë sa më të mbar dhe nisim me parashikimin e javës për shenjën tuaj. Nis java me realizim me ëndrash. Nuk e di se çfarë ëndrash do shikoni sot në darkë, por duket sikur ju vinte realizuara ditën e hënë. Po dita e hënë sjell një ëndër të realizuar në jetën tuaj, për ju që jeni
në një fazë që kishit humbur frymëzimin dhe orientimin në jetë, duket se këto gjëra ju rikthehen dhe edhe njëri pozicionojnë ose vendosen në shina, por që po, dita e hënë është dita që ju bën ose ju ndihmon të shihni një ndër tuajën të realizuar ose disa prej tyre të realizuara njëra pas tjetrës. Është ndikim Urani është gjithçka e papritur, është ende në shenjën tuaj apo jo. I dashuri Uran ju a ka bërë që jetën çorë, por me sa duket nesër ju favorizon me këto lajme, frymëzime, detaje të cilat janë të nevojshme dhe që jo vetëm të nevojshme për të realizuar ëndrat tuaja dhe që më në fund duket se realizohen. Për sa i përket ditës së martë, ma shiko, me sa arrit të kuptoj është një javë kontroversë, do me thënë është një javë një ditë po, një ditë jo, një ditë e bukur, një ditë e vështirë. Atëherë, dita e hënë ju tash realizon një ndër tuajën, ose të paktën kështu duket. Bëni kujdes, nëse premtimet ju duken shumë të mëdha, nëse jeni në një fazë fillimi të diçkaje të re, pra ai realizim ëndra që ju thash ka të bëjë me një vend të ri pune, ka të bëjë me një propozim, ka të bëjë me çfarëdo lloj gjëje qoftë, këtë gjë do shikoni qartë ditën e martë dhe ka shumë mundësi që të jeni në prag të një mashtrimi, kështu që nëse premtimet janë shumë të bukura, nëse si ta thuash propozimi që ju bëhet është shumë i bukur për të qenë i vërtet ose është shumë të reqis në vija të përgjithshme, do thosha bëni kujdes sepse mund të jeni dhe në prag po manipulimi, po edhe mashtrimi. Kujdesu që jeni vetën, që nuk jeni me dikë, një njohje e re që mund të keni tani nuk është ajo çka ju do mendonit se është, e më vonë do e tregoj fytyrën e vërtet, po dhe ju që jeni në marrëdhënie të konsoliduara, bëni kujdes është gjuna t'i vini ato në rrezik për persona të tillë të bukur, por të rrezikshëm, do të thënë që nuk premtojnë diçka dhe për më tepër ju fusin në telashe. Përsa i përket ditës së mërkur, ditën e mërkur çfarëdo gjë që ka lidhje me punën, me shkresa, çfarëdo gjë që ka lidhje me një propozim, ofertë pune, ta marrim siç duhet. Me shkresa të çfarëdo lloji që ka lidhje me zyra të rëndësishme, me administrata e të tilla gjëra, ose edhe me pensione, ose edhe me zgjidhjen e një martese, me një divorc, domethënë çështën e një divorci, duket se ju vjen ashtu sikurse ju e prisnit. Pra, është një vendim i prerë, është një vendim që ju favorizon, është diçka që është në favorin tuaj. Domethënë dita e mërkur favorizon çështje të tilla, një ofertë pune, një propozim pune shumë i rëndësishëm, po flasim për pozicion tani, po flasim për gjëra koti, pra po flasim për institucione, okay? Për çdo prej jush që pret emërim në një institucion të rëndësishëm, për çdo prej jush që pret një lajmërim nga një institucion i rëndësishëm, atëherë duket se këto gjëra janë në favorin tuaj pikërisht ditën e mërkur. Përsa i përket ditës së enjte, ditën e enjte të trishtuar jeni përsëri, do me thënë, ju a thash kjo javë është ulje ngritje për ju, është një ditë po e një ditë jo, nuk do jeni mjaft mirë psikologjikisht, ose nuk do të ndjeni mjaft mirë psikologjikisht ditën e enjte për shumë vendimarrje tuajat ose situata që po shpalosen tani në mënyrë të caktuar në jetën tuaj, qofshin të reja apo të vjetra, nuk jeni dash të kënaqur. Kështu që shumë qartë mund të rezultojë dhe ajo që thash, domethënë për një ofertë të bukur të mirë që ju është bërë, mbase kuptoni në fund fare që diku gabuat ose nuk e di pse, po nuk ju kënaq aq sa duhet, ose pavarësisht gjërave të bukura që po ndodhin në jetën tuaj, prap 100% të lumtur nuk jeni. Do të thënë ka ende gjëra që ju shqetësojnë dhe këtë lloj melankolie, këtë lloj trishtimi, këtë lloj bllokese emotive, e shikoj që e keni pikërisht ditën e enjte. Përsa i përket tani të premtes, ditën e premte çështje familjare përsëri që me sa duket çështje familjare që rrotullohen rreth çfarë gjëje, rreth sigurisë, okay? Dhe për ju siguria është shumë e rëndësishme, domethënë çfarëdo lloj gjë që ka lidhje me sigurinë tuaj ekonomiko-financiare, sigurinë përsa i përket kam një çatim mbi kokë, sigurinë në vija të përgjithshme, sigurinë materiale. Këto janë ato çështje të cilat më tepër kanë për t'ju trysnuar, le të themi, ditën e premte, dhe nuk e di se pse, po pjesa më e madhe për ju do të mendoni shumë seriozisht shpërnguljen në banesë, blerjen ose shitjen e një banese, mund të angazhojnë me çështje që kanë lidhje me trashëgimi, akdhurimesh e gjëra të tilla, domethënë, po që po, janë çështje këto të cilat vënë në diskutim sigurinë tuaj, po përpiqeni me mishë me shpyrë që t'i bëni gjërat të funksionojnë dhe krijoni një farë sigurie në jetën tuaj në lidhje me këto çështje. Shumë prej jush ja dini, shumë jeni akoma në përpjekje sipër
për t'i bërë këto gjëra të realizueshme. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, ditën e shtunë ka ardhur momenti përfundimtar ama që të filloni të lëvizni. Domethënë për ata prej jush që duket sikur po shikoni jetën tuaj thjesht u kaloj para syve, kuptoni se sa shumë mundësi keni humbur dhe sa kotja keni futur. Domethënë çështja është që nëse disa gjëra do i kishit shfrytëzuar shumë kohë më përpara, mundësitë që ju janë ofruar, në çfarëdo lloj fushë qoftë, i kishit shfrytëzuar kohë më përpara dhe nuk e kishit lënë thjesht të kalonin para syve tuaja, tani do kishit arritur atje ku me kaq po mundoheni të arrini. Por sido që tjetë kuptoni gjithashtu se akoma nuk është vonë, akoma e keni disa situata në dorën tuaj dhe po sigurisht që mund t'i bëni gjëra të funksionojnë pavarësisht se sa humbje keni pas deri më tani. Kjo është dita e shtunë. Dhe përsa i përket pastaj ditës së diel, përsa i përket kur del kjo letër mua Mozofrika se ma bllokon TikToku. Atëherë përsa i përket ditës së diel mbyllet një cikël i rëndësishëm me situata që ecën, nuk ecën, me vendime që ju i keni marrë dhe nuk ka më kthim pas. Pra, kjo dita e diel, si të thuash, është mbyllja një kapitulli për të hapur një kapitull i ri, fundi dhe fillimi i një jete të re. Okej, domethënë fundi i një jete të vjetër dhe fillimi i një jete të re, qoftë një punë e vjetër që si ta thuash zvendësohet me një punë të re, qoftë një person i së kaluarës që merr fund, mbaron dhe zvendësohet me një person të ri, pra një lidhje e vjetër që zvendësohet me një lidhje marrëdhënie të re, një situatë ekonomiko-financiare problematike me shëndetin që mbaron përfundon këtu dhe fillon diçka komplet e re. Pra po flasim për vuajtje, po flasim për vuajtje, po flasim për vështirësi, po flasim për bllokesa, po flasim për mos realizime, të cilat fundin e kanë këtu dhe që më në fund ju jepet mundësia të rilindni të dashuritë e mi dhe të arrini të keni të tjera lloj realizimesh shumë herë më të favorshme dhe shumë herë më benefike për ju. Por nuk përjashtohet e mundësia për ata, gjithmonë prej jush që prej kohësh po e shihni një personin tuaj të dashur, të vuaj, gjatë, të vi fundi dhe t'i thoni lam të mirën e fundit. Okej, domethënë, vetëm në këto raste mund ta interpretoj këtë letrën si letrën e vdekjes fizike, ku sido që të jetë për arsye shëndetësore ose varet çfarë arsyesh të tjera, aty jeta e dikujt përfundon. Okej, kështu pra është kjo për ju kontrovers, por që e di që do ja dini. Për pjesën madhore të asaj letre themi është mbyllja e një cikli dhe fillimi i një cikli të ri. Se vini në parashikimet e përjashme, shenje dashur e binjakëve, mos harroni like, follow, share, mos harroni gjithashtu se na ndiqni në YouTube, na gjeni në YouTube, na gjeni çdo platformë të mundshme. Shikoni, dëgjoni, informohuni për muajin, për çfarëdo lloj gjë që shikoni se është e nevojshme për ju që ta dini, subscribe dhe pse jo, nëse keni mundësi të ta shpërndani pak më tepër atë emrin ton, edhe aty mirë do të ishte, nuk do ishte keq domethënë. Ju uroj një javë të mbarë dhe nisim me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Java nis me mbështetje të përzemërt personash të dashur, të cilët duan me sezon t'ju shohin të realizuar dhe po keni ngecur disi, jeni çorjetuar shumë në jetën tuaj, në shumë çështje njerëshi, por që duket se këtu ju vjen ndihma e nevojshme dhe mbështetja e nevojshme që të mund të ecni përpara. Mund të jetë një ndihmë ekonomiko-financiare, mund të jetë një mbështetje psikologjike, pse jo, morale, domethënë, mund të jetë çfarëdo lloj gjë për të cilën keni nevojë dhe ju vjen pikërisht ditën e hënë. Dikush mund të ndërhy për të zgjidhur një çështje tuajën dhe kjo gjë përsëri ndihmë quhet dhe po sigurisht që është në favorin tuaj. Pra, sido që të jetë, është momenti ku persona të dashur që ju a duan të mirën, që ju a sjell dhe fati, ndonjëherë mbase dhe nuk i njihni, por çdo që të jetë fati, dashamirësia, do që të ecni përpara dhe ju a sjell ta persona në rrugën tuaj, ju a sjell për t'ju ndihmuar dhe në qoftë se jeni në një fazë ku një person është larguar nga jeta juaj dhe është rikthyer i penduar, atëherë po në këtë rast edhe mund ta pranoni. Okej, nuk po them se do zgjasi, por them që mund ta pranoni. Nëse kjo gjë ndodh ditën e hënë, i jepni një mundësi tjetër. Për sa i përket ditës së martë tani, ditën e martë fati është me anën tuaj, duket sikur i luani të gjitha dhe fitimet janë në anën tuaj. Shiko, është një letër fati, është një letër mundësish, është një letër që tregon se nëse
ato çka po ju ofrohen, i kapni në momentin e dur dhe nuk i lini t'ju largohen, pra kapni çastin dhe momentin, duket se fitimet janë të mëdha. Por nëse hezitoni qoftë edhe 1%, atëherë fati iku dhe kaq ishte, që do të thotë shfrytëzoni fatin tuaj, shfrytëzoni çfarë do gjë që vjen në rrugën tuaj ditën e martë, është nisur pikërisht për ju dhe do të ishte gjuna ta çonit dëm pra. Për sa i përket pastaj ditës mërkur, ditën e mërkur çështje pune ju lodhi së tepërmi, do me thënë, shumë prej jush mund të ndjen se jeni në një vend pune që ju ka ardhur në majtë të hundës dhe mbase edhe nuk do të doni ta bëni më. Shumë prej jush mund të jeni fillestar në një vend të ri pune ku fillestar ose tani e nisni ose gjendeni në një ambient pune ku sa thuash ju duhet të luftoni mjaft, të përpiqeni shumë që t'ja dilni të bëni vend aty ose të krijoni emër aty ku jeni, por pjesa më e madhe për çështje pune, duke se do jeni goxha të shqetësuar dhe goxha në mendime ditën e mërkur. Dhe shumë prej jush mund të mendojnë se ka ardhur fundi i një profesioni të caktuar dhe jeni, si ta thuash, në prag të dorëheqjes, dorëzimit dhe të kërkimit të diçkaje të re. Pse? Sepse ju ka ardhur majtë të hundës e tash, ditën e mërkur. Ditën e njëjtë tani, ditën e njëjtë jeni në një fazë ku asgjë që nuk ju shërben më, Dhe po kjo është ajo letra e gjykimit në letrat tarot, që do të thotë, këtu e kuptoni shumë mirë se sa keq i keni bërë vetes tuaj duke ndjekur ose duke toleruar duke ndjekur persona të caktuar, duke ndjekur ata në filozofinë e tyre, ose ta thuash në këndvështrimet e tyre dhe sa gabim keni bërë. Është gjithashtu ajo letra që ju hap sy dhe ju bën të kuptoni se ku e keni realisht destinacionin tuaj dhe pse nuk po realizojeni, për shkak se keni qenë me këta persona, dhe po është ai momenti ku i jepni fund kësaj situate, i lini çfarëdo gjë pas, persona, situata, ndikime që ata kanë pas tek ju, vizionet që ata kanë pas për ju, që nuk ishin as pak tuaja. Do me thënë, këtu është momenti i dorëzimit, por jo për keq, për mirë, i dorëzimit të tipit ju lë, sepse nuk më duheni më keni bërë shumë keq dhe po shkoj atje ku realisht dua të jem, atje ku duhet të gjej veten time, atje ku realizimin e kam të sigurt, okay, dhe jo të dyshim, dhe po është momenti ku ju hapen syt përfundimisht dhe kuptoni se sa gabime keni pas apo sa keni humbur me persona të caktuar. Është momenti i largimit dhe i realizimit diku tjetër, le të themi. Po që shumë momenti i bukur për ju. Pra, e kuptoni këtë gjë shumë qartë ditën e njëjtë, do me thënë që duhet të bëni disa seleksionime dhe këto përfshin çfarëdo lloj fushë të mundshme. Më tepër ama do përqendrohemi tek ajo sentimentale dhe shoqërore. Okej, do me thënë këtu jeta juaj sentimentale dhe ajo shoqërore janë të cilat ju kanë bërë më tepër çorë me person që ke lejuar të jeni jetën tuaj dhe t'ju orientojnë nga gabim. Dhe tani çfarë bëni? Hapni syt, kuptoni se çfarë realisht ka ndodhur dhe thoni boll mjaft me kaq dhe vazhdoni më tej dhe shumë mirë bëni. Për sa i përket pastaj ditës së premte, ditën e premte ja ku jemi. Ju vërtet thoni ka unë miru pafshim dhe ju lë me shëndetësi tonë asaj, por që këta persona nuk janë dhe aq, si ta thuash, armiq të vegjël, do të thënë janë persona që e dinë se çfarë bëjnë, janë persona që e dinë se çfarë kërkojnë. Atëherë do i thosha bëni shumë kujdes në ambientin e punës dhe në ambientin shoqëror, me të vërtetë që ka persona që është e vështirë të gjestosh dhe të kuptosh se kush janë, sepse dinë të mashtrojnë, dinë të gënjejnë, dinë të manipulojnë aq mirë sa që është e vështirë ti nuhasësh. Sido që të jetë, duhet të jeni vigjilent, duhet të jeni të kujdesshëm, ju thash në ambientin tuaj të punës, por edhe në jetën tuaj shoqërore, diku në ambientin shoqëror një mik, një shok, një dikush ju hiqet si mik e si shok, është vërtet rrezik i madh. Në jetën tuaj, sa thua sentimentale, pastaj do thosha këtu kujdes rivalët, kujdes jo personin që keni në krah, aq shumë sa persona të tjerë që ju fusin hundët në jetën tuaj dhe ju bëjnë çorb. Pra kujdes me këta persona ditën e premte. Do të përballeni dhe unë do thosha nuk janë persona me të cilët përballesh drejt për drejt, do me thënë është budallallëk, tu dalësh drejt për drejt thua që ti e bëre, ti është budallëk i madh. Po, çfarë do të bëni? Do të thoni mos si mund të përballen ndryshe. Fitojnë në lojën e tyre. Vazhdoni lojën si ata e nisën dhe mundoni t'u merrni në kthes. Ndryshe mënyrë tjetër nuk ka.
Ok, kjo është edhe çështja dhe ideja e kësaj situate. Për sa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë çuditërisht se do të ndjeni se bota është e juaja. Mund të udhëtoni, mund të argëtojeni, mund të dilni, mund të shijoni, shumë prej jush ktheni një faqe të re në jetën tuaj dhe i premtoni vetes se asgjë më nuk do të jetë e njëjtë dhe se jeni gati të vazhdoni përpara. Por shumë prej jush mund të jetë një udhëtim jashtë shtetit, por shumë prej jush mund të jetë puna ideale, por shumë prej jush mund të jetë një person i ri që ka hyrë tani në jetën tuaj dhe që premton shumë, por shumë prej jush mund të jetë çfarë do lloj gjëje mund të jetë kjo, por që është një, sa thuash, letër e cila tregon ndikim pozitiv në jetën tuaj, për disa prej jush do të jetë vërtet i tillë dhe afatgjat, domethënë për çfarë do lloj nisme që keni tani aktualisht, për disa të tjerë do të jetë zgjimi i brendshëm, domethënë është ai momenti ku dal nga errësira dhe shoh dritën edhe një herë si një herë dhe nuk ka më asnjë lloj tendence të kthehem ande nga erna. Kështu që po, është një moment shumë i bukur për të zgjidhur çështje të rëndësishme, për të marrë vendime të rëndësishme dhe për të vazhduar përpara dhe premton shumë për sa i përket të ardhmes me çfarëdo lloj gjëje që ardhmja premton, çfarëdo gjë të bukur që ardhmja premton. Por ju keni pas probleme ekonomiko-financiare, probleme shëndetësore, e gjëra të tilla, duket se tani këto marrin fund, nuk do përjetoni më problematika të tilla, dhe thjesht vazhdoni përpara të lumtur dhe të qetë. Ditën e shtunë. Ditën e diel tani, ditën e diel nuk e di sepse ju gjen përsëri, do me thënë, dita e diel, sado që është ditë pushimi, juve ju gjen në punë pjesë më të madhe prej jush. Është një punë që doni ta mbaroni me sezbën, është një punë që doni ta çoni në fund sepse nuk keni më kohë për të humbur, ose ta thuash keni edhe pak afat kohor që duhet ta respektoni dhe sa thuash nuk jeni të gatshëm të pushoni, por përkundrazi edhe më shumë jeni të angazhuar dhe të, sa thuash, të disiplinuar për ta çuar këtë punë ose këtë impenjimin tuaj deri në fund. Shumë mirë bëni sepse keni për t'ia parë frytet shumë shpejt dhe keni për të mbetur goxha të kënaqur. Nëse kjo gjë ju prek në jetën tuaj personale, në familje apo çfarëdo gjë tjetër, do thosha vazhdoni punën siç e keni nisur, sepse shumë shpejt keni për të shpërblyer. Dhe shpërblimi vjen pikërisht për ju dhe është i kënaqshëm. Mirë se vini shenjë gafores, mirë se vini në parashikimet e përjashme për shenjën tuaj këtu në Zodiac Oracle, ku mos harroni të bëni like, follow, share, mos harroni që na ndiqni edhe në YouTube, na gjeni dhe atje. Shikoni parashikimet për muajshme dhe të përvitshme, e shumë gjëra të tjera që mund të jeni të interesuar të shikoni atje. Mos harroni të bëni subscribe dhe mos harroni pak reklam do na bëte mirë. Sido që të jetë, vazhdojmë me parashikimet e javës për ju, ju uroj një javë të mbar. Java nis me sa prej jush jeni ende edhe sot, dite diel dhe pak nga nesër dite duke vajtuar dhe duke, sa thuash, ju shqetësuar, por është një shqetësim i gjatë në kohë që është prezent edhe ditën e nesërme në jetën tuaj, por është edhe momenti reflektimi dhe është momenti që kuptoni se ajo çka ka mbaruar, ajo çka ka përfunduar, sa do e madhe që të jetë kjo dhimbje, nuk kthehet më. Shiko, do flas troç, mund të jetë shumë prej jush, mos o zot, mund të kenë humbur një personin e tyre të dashur, keni vajtuar, po vajtoni, por që e kuptoni dhe qartë se jeta vazhdon dhe se ai person më kthim pas nuk ka dhe se thjesht do të vazhdoni përpara për të tjerëve që mbeten pas, një kjo. 2. Mund të keni përjetuar një ndarje shumë të vështirë, okay? Dhe normalisht pas si kaloj një kohë gjatë dhe akoma në këtë proces jeni, kuptoni se do të vazhdoni përpara, pra jeta vazhdon. Çfarëdo gjë që keni përjetuar keq dhe çfarëdo gjë që ju ka vrarë në shpirt dhe që e keni vuajtur shumë dhe po e vuani ende, nesër është dita që kuptoni se kjo mbaroi, nuk ka më kthim pas, nuk mund të bëhet asgjë për ta kthyer apo për ta ndrequr apo për ta rregulluar atë çka ka ndodhur, kështu që vetëm një zgjidhje që keni dhe vetëm një mënyrë që ta përballoni këtë humbje apo dhimbje është të vazhdoni përpara. Dhe këtë gjë kuptoni shumë mirë nesër. Për sa i përket ditës së martë, ditën e martë, ajo çka keni nisur ajo çka keni nisur muajin korik të këtij viti normalisht, duket se është ende në proces e sipër. Pra, nëse morët një risk aty nga koriku, në qoftë se, dhe sidomos aty nga data 17 korik e këtej,
dhe jeni akoma në këtë lloj procesi, jeni ende duke u munduar që t'i bëni gjërat të funksionojnë, ende nuk e dini se ku e ardhmja po ju çon, por besomuni, ajo çka ka nisur do të përfundoj mbase ndoshta pak vonë në kohë, okay, do të përfundoj përsëri diku aty nga vera e 2024-s, por që sido që të jetë duhet t'ju them se për atë çka ka nisur si projekt, si iniciativë, si risk, si të duash quaje, aty diku nga Korriku çdo mus, aty nga data 17 Korrik, duket se jeni ende në proces të kësaj gjëje, ende jeni duke e pyetur veten dhe duke qenë në dyshime se a bët gjën e duhur apo jo, por që çdo që jetë më kthim pas nuk ka, dhe thjesht vazhdoni përpara me këtë proces që keni nisur. Mund do thosha ju ecën mirë, po jo ta shikoni pak më vonë. Pavarësisht shqetësimeve që keni, mos harroni që kthim pas më nuk ka, nuk edhe sikur të doni ju nuk mund të ktheheni më pas tani, por ka për t'ia vlejtur. Ka edhe për t'ia vlejtur. Për sa i përket ditës së mërkur, kujdes ju që jeni duke nisur një lidhje të re ose një marrëdhënie të re, ose një person i ri vjen në jetën tuaj ju entuziazmon as i bëhet fjalë, domethënë ju duket sikur plasen pishek zjarret në qiell, por është edhe shumë herët për ta përcaktuar këtë gjë, ndaj edhe bëni kujdes. Pra ju që jeni në një lidhje të re, në një marrëdhënie të re, në një bashkëpunim të ri, ditën e mërkur bëni kujdes. Po është diçka e bukur të premtuese si fillim, por që akoma nuk është përcaktuar tamam. Ndaj edhe me kujdes. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte jo a thash, disni dhe rilindni. Kjo është ideja dhe po, ditën e enjte është një ditë e tillë ku do të ndiheni se mbaruat, e mbyllët me veten tuaj të vjetër dhe tani rilind një vetja juaj e re. Po është momenti kur rikrijoni të ardhmen, rikrijoni jetën tuaj, realitet të ri, mundësi të reja, vetë e re, personalitet i ri, dhe kështu do të vazhdoni prej këtej në vazhdim. Pra për ato gjë që ju thash, ju mundoj, ju lodh, ju strapacoj, ju mbaron kjo fazë dhe fillon një fazë tjetër, një fazë rikuperimi, një fazë rigjenerimi dhe një fazë, sa thuash, rehabilitimi, por në maksimum ku gjatë kësaj faze keni mundësinë të krijoni të ardhmen tuaj ashtu sikur se ju e keni dëshiruar prej shumë kohë. Pra nuk është thjesht se merr veten dhe rizgjohesh, dhe ringjallesh sikur se tash apo kuptoni se çfarë nuk ju vret ju bën më të fortë. Është dhe momenti që krijoni të ardhmen tuaj tani. Po përmes dëshirës, përmes dëshirës për të pasur diçka të re, duket se krijoni vërtet diçka të re të bukur. Përsa i përket ditës së premte, dita e premte ja ku jeni sjell diçka të re në jetën tuaj, sjell diçka të bukur në jetën tuaj. Ktu vihet re një fillim i ri, mund të jetë një udhëtim i largët, mund të jetë një shkëmbulje jashtë shtetit, mund të jetë një punë e re, mund të jetë një iniciativë e re, mund të jetë një fëmijë që vjen tani në jetën tuaj, sido që të jetë është diçka e re, është diçka e bukur, është diçka sezonale, statuash. Nuk është se do zgjasë një jetë të tërë, por që sido që tjetë është një eksperiencë që ja vlen të provohet, kështu që është ajo eksperjenca që themi vjen një në jetë, dhe normalisht, ose shumë rrallë në jetë, ndaj edhe bëni maksimumi tuaj për ta shijuar ashtu sikur se duhet, ose jepini rëndësinë dur. Përsa i përket ditës së shtunë, në mënyrë që ti keni ato fillime të reja, ato realizime të reja dhe këto mundësi për cilat ju fola gjatë gjithë javës, e kuptoni dhe vetë se shumë e nevojshme të përshtateni ose të dini të përshtateni kushteve të reja të jetës tuaj. Pra duhet të tregoni më të disiplinuar, duhet të tregoni më të qetë, më të gatshëm për t'i bërë gjërat të funksionojnë, dhe po në qoftë se jeni në ambiente të reja me persona të rinj, do të vlerësoheni edhe më shumë në qoftë do të dini të përshtateni kushteve të reja që po krijojnë tani në jetën tuaj. Ama për ata prej jush të cilët ja përshtatur çiksi më shumë nga ç'duhet, blen e kundërta. Është momenti ku nuk përshtatemi më, nuk bëjmë çfarë të tjerët na thonë, por vendosim tani ne rregullat e lojës se të tjerët duhet të bëjnë ashtu sikur se themi ne. Okej, është edhe jeni dy palësh domethënë, janë dy kashe. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, ja ku jeni pjesa më e madhe prej jush do të ndjeheni vërtet realizuar me personin që keni në krah. Shumë prej jush mund të merrni një propozim për fejes për martesë, shumë prej jush mund t'ju bëhet një propozim edhe për një bashkëpunim shumë të rëndësishëm, sido që të jetë. Këtu vihet re se pas një fortune të madhe, pas përfundimit të diçkaje të domosdoshme në jetën tuaj, duket se kemi fillime të reja, kemi propozime të reja, kemi çfarë thuash, një jetë të re që nis tani me çfarëdo gjë të realizueshme brenda saj. Por dita e diel po, o do merrni pjesë në një dasëm, okay, vet, do jeni të ftuar diku, ose pastaj jeni ju ata që ju bëhet kjo ofertë, ky propozim, kjo kërkesë për një fejesë, martesë, mund të jetë edhe një bashkëtesë, ose si të thuash pastaj mund të jetë edhe thjesht një propozim për një bashkëpunim shumë të rëndësishëm
që me të vërtet frytet do i ketë të mëdha. Kur ju thash aty nga vera i keni këto realizime. Mirë se vini, shenjë Luanit, ja ku jemi përsëri këtu në Zodiac Oracle për të parë dhe për të dhënë parashikimet e javës për shenjën tuaj. Mos harroni like, follow, share, mos harroni na ndiqni dhe në YouTube, mos harroni subscribe në YouTube, mund të ndiqni çfarëdo gjë që ju duhet dhe ju intereson të ndiqni në kanalin tonë në YouTube, mos harroni të aktivizoni zilen atje për çdo postim të ri që ju bëhet. Dhe gjithashtu mos harroni të na reklamoni pak, sepse them e meritojmë. Nëse, sido që të jetë, nisi me parashikimet e javës për ju, ju uroj një javë sa më të mbar. Nis java me ndryshime fati për ju. Do të thonë ndonjëherë kuptoni se kur im për një kohë shumë të gjatë në të njëjtin vend, qelbemi. Okej, do të thënë qelbemi në shkuptim, po elitem edhe letrën këtu. Do të thënë ka ardhur momenti të notoni në ujëra më të thella, ka ardhur momenti të provoni eksperienca të reja, ka ardhur momenti të statuash çoni dhe veten tuaj në limite, pse jo, por që po. Suksesi arrihet edhe gjërat e mira vinë jetën tuaj atëherë kur dilni nga zona juaj e komfortit. Dilni nga zona juaj e realistë, provoni gjëra të tjera, të reja. Asnjë nuk i dihet se ku fati të çon, as e bëhet fjalë, por që të paktën ja vlen ta provosh. Dhe këtu ku ndodheni aktualisht, jeni të ngecur, ka ardhur momenti të filloni të lëvizni, të ndryshoni jetën tuaj, pikpamjet tuaja, të merrni më shumë riske, pse jo? Pra, fitime keni për të pasur dhe keni për të pasur plot, por që kuptoni edhe se këto fitime ose këto lloj përfitimesh dhe psikologjike po dhe fizike, domethënë, vijnë pikë së pari nga mënyra se si ideoni apo se si ju reflektoni atë çka realisht kërkoni të manifestoni. Tani, çfarë tjetër tregon kjo letër dhe me çfarë tjetër lidhet, çfarë tjetër ju pret nesër, domethënë? Shumë prej jush mund të keni fitime të papritura. Mund t'ju vi një, nuk e di çfarë do ju vi, nuk e di se nga do ju vi këto para apo këto lloj fitimesh, por që sidoqë tjetër është një letër fati që po sjell mundësi të cilat duhet i shfrytëzoni, për fati është në anën tuaj dhe për disa prej jush mund të jetë edhe momenti ku gjithë e ardhmja juaj ndryshon pikërisht nesër, jo për keq, por për më mirë. Është një trokitja e fatit në derë, që s'mund i thuash jo apo jo. Përsa i përket ditës së martë, jeni në fazën ku krijoni dhe rikrijoni jetën tuaj. Pra është pak a shumë projektimi i ditës së hënë, ku kuptoni se çdo gjë varet nga ju e keni në dorë të ndryshoni realitetin tuaj, çfarëdo gjë që nuk ju pëlqen mund të ristrukturohet, mund të rirregullohet, mund të riparohet, dhe po ju që jeni në botën e artit keni për të parë ose keni për të pasur një goxha frymëzim të rëndësishëm që ju çon shumë larg, por dhe nëse nuk keni në botën e artit, çon cikarën, që po tani po krijoni një tjetër lloj realiteti, ndryshe po shikoni jetën tuaj dhe keni për t'i dhënë shumë mundësi, edhe më shumë mundësi akoma vetes tuaj për ta parë jetën ndryshe, okay, me tjetër lloj këndvështrimi. Pra është ajo letra që tregon se po krijoni diçka të re në jetën tuaj. Mund të jetë kjo, mund të ketë lidhje kjo me punën tuaj, mund të merreni me punë krijuese, mund të keni një ide ose frymëzim që ju çon përpara për sa i përket punës tuaj. Mund të jetë edhe momenti ku vini përpara realizimin e një bebi, okay? Se jo. Ose thjesht do të dilni nesër pas nesër, të dilni të shijoni jetën, të jeni më tepër aktiv në jetën tuaj sociale, të ndiqni një vepër ose një, si thua, shfaqje teatrale, gjëra të tilla domethënë. Edhe kjo mund të jetë e vlefshme. Përsa i përket tani ditës së mërkur, ditën e mërkur ende jeni në pritje të diçka të madhe, diçka të rëndësishme, domethënë mos prisni që gjërat të ndryshojnë përsi jashtëmi. Mos rini kot aty duke parë se si jeta juaj kalon para syve tuaj, është ajo që u thash. Filloni të kuptoni se jeni ju ata të cilët e ndryshoni realitetin. Nuk ka asgjë që mund të vijë kështu bum nga jashtë dhe la ndryshoj. Jo, jeni ju ata të cilët e krijoni ose e rikrijoni realitetin tuaj. Por përsa i përket jetës sentimentale, do thosha këtu ju ndikon më tepër kjo letër dhe aty çfarë tregon se dikë po e përqeni për së largu, nga dikush po prisni që t'ju vëri re, por nuk po ju vëre, atëre po mbisni kokot. Do ta kuptoni këtë gjë. Pra, mos prisni që dikush t'ju vëri re kështu kot se doni ju t'ju vëri re, nëse dikush ju intereson, bëjani të qartë, poziciononi dhe çdo gjë them se shkon ashtu siç duhet. Dhe kjo vlen jo vetëm për jetën tuaj sentimentale, por çfarëdo gjë që kërkoni të arrini, të realizoni në jetën tuaj, qoftë kjo një vend pune, kërkoni dërgoni atë, mos e shikoni për së largu, sa do më pëlqente të jetë të punoja në këtë vend pune. Shkojeni nga pas. Ose do më pëlqente të kisha kaq të ardhura. Nga pas derisa ti realizoni, domethënë është momenti që nuk qëndroj stab, nuk qëndroj
i tërhequr, duke parë jetën sikur të tash të kaloj para syve të mi, për çfarë do lloj gjë që dua të kem të realizuar në këtë jetë, por është momenti që pozicionohem dhe e marr atë çka realisht dua. Por ju pastaj që keni dëshirë të prisni, duket se ajo që prisni do vi goxha larg në kohë. Goxha larg, nuk ja vlen. Dhe keni humbur dhe interesin deri atëherë. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e njëjtë çfarë duhet të thojeni dhe mos marrni fare gjëra brenda vetes tuaj sepse ju shkatëron. Atëherë është momenti i përballjes me të vërtetën. Nëse në një marrëdhënie në çift gjërat nuk po funksionojnë, nëse në punën tuaj, në ambienti ku punoni, keni gjëra që doni t'i thoni, t'i komunikoni, sepse nuk po duroni dot më, atëherë thuajini. Mos u shtyni nga nuk do të krijoj situata ose mos u të rishni ose mos u tutni, ta thuash. Pikërisht nga kjo ide, do të krijoj situata, nuk dua të prish relata, jo. Ndonjëherë kur vjen momenti për të thënë gjërat siç duhet, duhet të thënë gjërat siç duhet. Nuk ka rëndësi se kush do e pëlqej apo kush nuk do e pëlqej, rëndësi ka që gjërat do të jenë ashtu sikurse janë. Dhe po ditën e njëjtë do të pozicionoheni dhe për situata që ju kanë shqetësuar ose persona që ju kanë shqetësuar apo ju kanë rënë në qafë, duhet tu bini dhe jo në kokë, okay? Kjo është edhe ideja. Përsa i përket ditës së premte pastaj, ditën e premte pastaj jeni vërtet në udhkryq, do me thënë edhe vetë nuk e dini se çfarë rrugë të zgjidhni. Ju thash jeni shumë nga njëra anë fati ju çon drejt realizimit tuaj, por e shikoj që kundërshtoni fatin tuaj. Nga ana tjetër duhet të kuptoni se jeni ju ata të cilët realitetin tuaj e bëni të mundur ose ëndrat tuaj e bëni realitet. I thoni gjërat ashtu sikurse duhet dhe mos ezitoni, okay? Ti bëni gjërat ashtu sikurse duhet, mos keni frikë domethënë të përballeni me persona dhe situata, dhe po në fund të fundit duhet të merrni vendime të rëndësishme se si do vazhdoni më tej në rrugën tuaj, domethënë, nëse këtu po flasim për një ambient pune që nuk e doni më, nuk ju pëlqen, ku mund të shkoni tjetër, çfarë mund të bëni tjetër. Nëse jeni në një marrëdhënie çift që nuk po funksionon, çfarë ju pret prej këtij në vazhdim. Nëse jeni në një dilemë ku jeta juaj, si ta thuash, ekonomia dhe financat nuk janë mjaftueshëm, çfarë mund të bëni për ta ndryshuar këtë gjë? Pra, për çfarë do lloj udhkryqi apo si thash për çfarë do lloj dileme në cilën ndodheni aktualisht dhe për më tepër do të ndjeni këtë gjë, këtë lloj trysnie ditën e premte, duhet të pozicionoheni. Nuk ka rëndësi se çfarë vendimi merrni. Rëndësi ka të merrni një vendim. Kaq. Okej, gjithë të tjerat pastaj rregullohen vetë. Për sa i përket pastaj ditës së shtunë, kujdes mashtrimet, kujdes gënjeshtrat, kujdes sepse duket sikur këtu ju premtojnë shumë gjëra dhe ju thonë shumë gjëra shumë të bukura, ju thonë dhe shumë bukur ju paraqiten, por që është thjesht një mashtrim. Pra bëni kujdes, do mashtroheni, do gënjeheni dhe jeni të prirur, e shkoj që jeni vulnerabël këtë javë. Mos besoni asgjë që shkëlqen. Okej, sepse nuk është flori, kaq e thjesht. Për sa i përket pastaj ditës së diel, ditën e diel, këtu favorizohen kthime dhe rikthime nga e kaluara, këtu favorizohen njohje të reja, këtu dini dhe argëtoni me partneren që keni në jetën tuaj, këtu nëse keni pas probleme në çift, jepet mundësia të rikuperoni. Pra është ditë e bukur për sa i përket dashurisë dhe ndjenjës, kështu që mundoni të përfitoni. Vini në parashikimet e përjapshme për shenjën tuaj, shenjë bukure, dhe e dashur e Virgjëreshës, këtu në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share, mos harroni të ndiqni dhe në YouTube, aty shikoni dhe ndiqni parashikimet më të detajuara, mos harroni të bëni subscribe dhe të aktivizoni zilën për postimet e reja që bëhen, jeni gjithmonë në kohë, dhe mos harroni të na bëni dhe pak reklama atje, sepse normalisht dhe reklama na duhet. Atëherë, si fillon kjo javë për ju, uroj të jetë sa më e mbar. Kjo javë për ju fillon me zgjidhje çështjesh dhe problemesh, pra ju vetë e shikoj që nuk jeni të qetë. E shikoj që keni një dëshirë të madhe apo një nevojë të madhe për t'i zgjidhur çështje, situata të jetës tuaj dhe nuk është se do prisni ndihmën e askujt nesër për ta bërë të gjë të funksionojë, por do e merrni vetë situatën në dorë. Tani mund të niseni duke për të zgjidhur një situatë të cilës as të thuash natyrën nuk ja njihni tamam, ose të thuash mund të doni të bëni diçka të re që nuk e dini akoma se çfarë në çfarë statuar situatash të tjera ju çon, por që sido që të jetë jeni mjaft të përkushtuar dhe mjaft statuar të vendosur që shumë gjëra i zgjidhni vetë, nuk ka rëndësi se çfarë do të gjeni, çfarë problemesh mund të dalin apo çfarë gjërash që nuk i dini në lidhje me situatën ku po futeni, nuk ka rëndësi pra se çfarë del si e re, e shikoj që keni për të bërë gjëra të funksionojnë. Pra nëse pozicionojeni vetë dhe i zgjidhni vetë gjërat tuaja, dhe nuk ju intereson se çfarë problemesh mund të dalin më tej, sepse jeni të vendosur që çfarë do lloj gjësh të dalin, çfarë do lloj gjësh që të shfaqet, ju do ta zgjidhni, okay? Po, e njëjta gjë vlen për sa i përket ditës së martë. Domethënë jeni akoma në proces, janë 2 ditë ato të cilat ju vënë në po të njëjtën situatë ku
doni të filloni diçka të re, ose doni të zgjidhni situatë që duhet zgjidhur, ose doni të poziciononi në lidhje me diçka që, sa thua, vetëm ju mund ta zgjidhni sipas jush, por që duhet të jeni 100% të sigurt se vërtet ja dilni kësaj gjëje, vërtet jeni të, sa thuash tani, jeni të prerë për gjëra të caktuara. Tani, ta zëm se do të zgjidhni çështje pune, okay? Ta zëm se do të filloni diçka të re, një eksperiencë të re, një punë të re, një angazhim të ri, okay? Këtu duhet të siguroheni se i keni ato aftësitë e duhura për ta bërë këtë gjë. Në qoftë se mendoni se është kështu, atëherë vazhdoni. Në qoftë se jo, atëherë mirë do të ishte të mos i futeni fare kësaj pune, sepse normalisht nuk do ja dilni dot. Marrim rastin tjetër ku në jetën tuaj personale kuptoni se diçka nuk shkon, ose sta thuash keni dëgjuar fjalë lart e poshtë dhe do të shkoni gjërave deri në fund, të zbuloni se çfarë realisht po ndodh. Bëni kujdes sepse nuk i dihet me çfarë do përballeni. E thash pikë së pari dhe pikë së dytë, nëse nuk jeni të, sa thuash, gati për të dëgjuar disa të vërteta, atëherë mirë do ishte fare ti mos i futesh kësaj rruge sepse nuk i dihet se si do të reagoni. Mund të mendoni se e përballoni të vërtetën, por që edhe mund të mos e përballoni dot. Kështu që bëni kujdes pra në këto 2 ditë e para të javës. Përsa i përket të mërkurës pastaj, ditën e mërkurë këtu puna juaj shpërblet. Pra sido që të jetë sado, shiko, nëse ka një gjë vëgjëresha është që është metodike, okay? Ju jeni metodik, ju nuk ecni kur pa plan, gjithmonë do keni hartuar një plan në mendjen tuaj, të cilin duhet ta ndiqni ju me përpikmëri, po dhe të tjerët gjithashtu. Domethënë këtu e shikoj që puna juaj shpërblet. Dhe shpërblet vetëm fal asaj, sa thosh, metodikës tuaj, përpjekjes tuaj, iniciativës tuaj, disiplinimit tuaj e me radhë. Domethënë, por çështje që kanë lidhje me punën tuaj, me vlerësimin që vjen përmes punës tuaj, ja dolët pikërisht ditën e mërkurë. Dhe nëse ju lidh puna dhe me zyra të caktuara, institucione të caktuara, duket se edhe këtu persona që punojnë brenda këtyre zyrave së institucioneve ju vinë në ndihmë dhe ju ndihmojnë të zgjidhni çështje që lidhen me to. Po, përsa i përket pastaj ditën e enjte, keni besim dhe mos e humbni besimin sepse jeni në, domethënë, duke keni deri në prag të një realizimi shumë të madh për të cilin kaq shumë keni pritur, kaq shumë keni vuajtur, kaq shumë jeni, sa thuash, nuk do thosha domethënë, çështja është kjo. Nuk tërhiqemi tani, kemi besim, sa do të jetë e vështirë situata, është ai momenti ku as vet nuk do e kuptoni, sa thosh, as vet nuk do e besoni më tepër atë çka po ju vjen. Aq e bukur dhe aq e madhe është. Dhe po është diçka të cilën keni kohë që po e prisni me durim dhe ju shpërblen më në fund. Durimi juaj pikërisht ditën e enjte. Këtu mund të jetë një përgjigje një vetëm, mund të jetë ardhja e personit të dur në jetën tuaj, ose varet për ju që jeni pa punë, është puna ideale që kërkoni prej kohësh, për ju që jeni në vështirësi ekonomiko-financiare, vjen zgjidhja, e kështu me radhë. Për ju që jeni në probleme shëndetësore, ja dilni më në fund të keni sukses, e kështu me radhë. Domethënë dita e enjte sjell diçka që e prisit prej kohësh dhe më në fund ja ku e keni, por që është aq e bukur dhe aq e madhe, duket sikur të i besoni as syve në fund të se filloi realiteti. Aq bukur krijohet dhe vjen me forta pa u sforcuar fare. Vjen sepse i ka ardhur momenti të vi. Pra, e hënë e martë, mërkurë e enjte. E premtja, çfarëdo lloj çështjesh ekonomiko-financiare 1, me shëndetin 2, brenda familjes 3, marrëdhënie në çift 4, zgjidhen për mrekulli, pra është projektimi i asaj çka nis ditën e enjte, dita e premte, dhe po më në fund çdo gjë është e zgjidhur dhe çdo gjë është e realizuar më në fund. Okej, domethënë kaq e thjeshtë. Por çfarëdo lloj gjëje që doni ta shikoni të realizuar ose të rikuperuar ose të ristrukturuar ose me më thënë, atëre po kjo gjë arrihet ditën e premte. Dhe shumë e bukur. Domethënë ka goxha zgjatje. Do zgjasi goxha si situatë. Pra nuk ka më probleme të pazgjidhura, të gjitha janë të zgjidhura ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë nuk e di se çfarë do guxoni të bëni, gjithë do thonë, "Oh, kjo është janë të çmendur këta persona." Nuk e di se çfarë thot truri. Dhe për një pjesë të mirë prej jush do të jetë diçka me të vërtet
shpërblyese e madhe dhe e bukur dhe ju ndihmon të thyeni zinxhirat dhe të shpëtoni nga çfarëdo lloj gjëje që nuk ju lë të realizoheni ose ju mban peng në realizimet tuaja, por një pjesë tjetër është vërtet një çmenduri. Është diçka që nëse nuk e keni matur mirë, nëse nuk e keni peshuar mirë, atëre i bie që ju merr më qaf. Pra, po flasim për risk. Po riskoni diçka dhe vetëm nëse keni matur mirë situatën, e keni peshuar mirë situatën, atëherë them se ju del në sukses. Dhe të gjithë ata që thonë që do ju gjykojnë, keni për t'ua qepur gojën me arritjet tuaja, por nëse këto janë vendime të marra kuturua u ju kiu fiu, atëherë jeni ju ata që do të pendoheni për këto nisma që po i meni kështu patru në kokë, le të themi. Varet nga sa e keni studiuar situatën. Përsa i përket tam ditës së shtunë, përsa i përket ditës së diel, e kam përshtypjen se mirë do ju dali. Do me thënë ai risk që ndërmeni ditën e shtunë, duket se ju del shumë mirë ditën e diel, ku fal atij risku që do të ndërmeni, duket se fitoni dhe në jetën tuaj personale, por edhe përsa i përket financave dhe përsa i përket një çështjeje ekonomiko-financiare, një marrëveshje që mund të bëni me natyrë të tillë, duket se ju del shumë mirë. Nuk e di pastaj përsa i përket juve që doni të bëni mami, edhe mund të jetë momenti ku e merrni këtë lajm të kaq shumë pritur ditën e diel, por që sido që jetë në vija të përgjithshme, shikoj goxha rikuperim dhe shikoj goxha arritje të mira ekonomiko-financiare, por dhe një siguri materiale që do zgjasë gjatë. Do me thënë, fal atyre ndërmarrjeve të ditës së shtunë, duket se rezultati është shumë i bukur dhe shumë larg pamës dhe shumë me kozjatje të gjatë ditën e diel. Do me thënë, ja vlejti është ideja. Ja vlejti. Mirë se vini shenje peshores këtu në Zodiac Oracle për parashikimet tuaja të përjapshme. Mos harroni like, follow, share. Mos harroni të na ndiqni në YouTube. Mund të bëni subscribe dhe aty aktivizoni zilen që t'jeni gjithmonë në kohë reale të postimeve të reja dhe pse jo. Edhe mund të na sugjeroni të miqt tuaj, nëse edhe ata kanë dëshirë të na ndjekin. Atëherë, ju uroj një javë sa më të mbarë dhe java nis për ju me diell dhe vetëm diell, që do thotë ato pak situata që nuk kanë qenë siç duhet. Ka që problematike, keni pas probleme në familje, nuk kanë ecur gjërat siç duhet, keni humbur frymëzimin për një farë kohe, nuk dini se ku ishit, ku shkoni, çfarë po doni të arrinit, duket se këtu çdo gjë korrigjohet. Pra, është momenti ku e kaluara mbetet e kaluar, çdo gjë që ka lidhje me të rregullohet, sistemohet dhe rikuperohet. Momentalisht jeni në një fazë që nuk ka të përsëritur, do me thënë aq e mirë është dhe aq më mirë ka për të qenë, përsa i përket të ardhmes nuk keni përse të shqetësoheni, sepse çdo gjë ka për të shkuar mirë. Do me thënë kjo javë ka për të qenë, edhe sikur të ketë nuanca negative të zymta, besomëni shumë shpejt ka për të zgjidhur çdo gjë dhe rëndësi ka që realizimi është i bukur në fund të fundit. Por që dita e hënë është një ditë e papërsëritshme, është një ditë që nëse do shfrytëzoni siç duhet, atëherë ju sjell fitime për fitime dhe fitore dhe lumturi që do zgjasë goxha gjatë në jetën tuaj. Mjafton të dini se si të punoni me ditën e hënë ose energjinë e ditës së hënë. Atëherë përsa i përket ditës së përsa i përket ditës së martë, gëzohuni se sidomos për çështje pune, duket se këtu merret një lajm shumë i rëndësishëm, i cili ju çon drejt suksesit dhe duket se me anë të këtij lajmi arrin të zgjidhni dhe 3 çështje të tjera njëkohësisht. Do me thënë, këtu zgjidhen 3 gjëra njerëzit ditën e martë, me anë të këtij propozimi, të kësaj kërkese, të kësaj oferte, çfarëdo gjë qoftë, është diçka e re për ju, vjen në formën e një surprize, është ndoshta dhe realizimi një ëndre ose manifestimi një dëshire shumë të madhe që deri dje e shikonit vetëm në përëndra, tani mund ta shihni edhe në realitet. Për ju që favorizojeni më tepër kush, ju ata që jeni në botën e biznesit ose më tepër në botën e tregtisë, ju ata që jeni në botën e telekomunikacionit, teknologjisë, ju ata që punoni në media, ju që jeni në turizëm, se jo, karo vau zoti madh. Ju që jeni në mësuesi, edhe ju favorizojeni goxha. Pra, sido që të jetë këto janë tiparet e ditës së martë. Dita e martë sjell lajme mbi të gjitha shumë pozitive. Dhe po sjell dhe zgjidhje të çështjeve praktike për shumë prej jush. Përsa i përket ditës së mërkur, bëni çik kujdes me shëndetin tuaj dhe keni kohë që po ju del kjo letër. Do me thënë ka diçka që nuk shkon
me shëndetin tuaj, ndoshta sepse jeni ju ata të cilët po e çoni veten tuaj në ekstrem. Do të thënë ndoshta po e teproni pak me çështje pune, ndoshta po e lodhni veten tuaj, nuk keni regjim dhe kjo gjë reflektohet në shëndet, apo jo. Por mund të jetë edhe ai rasti ku një person i afër me juaj ka nevojë për mbështetjen tuaj ose statuash për kujdesin tuaj sepse normalisht është pak pa qejf. Okej, nuk janë situata që zgjasin gjatë, por që sido që të jetë duan kujdes. Pra kujdes me shëndetin tuaj ose të afërmve tuaj ditën e mërkurë. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte, pavarësisht se po ecni përpara, pavarësisht se çdo gjë po them po ju ecën mirë dhe keni mundësi të rikuperoni, të shikoni shumë realizime të bukura dhe të rëndësishme në jetën tuaj, prap në shpirt ka diçka që ju lëndon, ka diçka që ja keni peng, ka diçka që akoma nuk keni arritur ta lini ose ta hidhni pas krave. Dhe po, dita e enjte ka tipare të tilla ku përmes nostalgjisë, përmes kthimit pas, përmes sa thuash reflektimit për sa i përket gjërave që ndodhen, duket se akoma ka diçka që ju shqetëson dhe ka akoma ende diçka që e ndjeni si dhimbje të madhe në shpirt. Pra, sado mirë të jeni duke ecur, ka diçka që keni ende peng. Okej, dhe me këtë gjë përballeni pikërisht ditën e enjte ose shikoni shumë të teksuar tek vetja juaj ditën e enjte këtë gjë. Dhe sado që doni ta ndryshoni, duket se është e vështirë të ndryshohet. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte kuptoni një pjesë e mire juaja për ata që vlen të paktën kjo situatë, për ata që kanë ngecur diku dhe duhet të fillojnë të lëvizin, atëherë duhet të filloni të lëvizni. Pra dita e premte tregon qartë se ka diçka, diku keni ngecur, dhe mund të jetë një ambient pune, mund të jetë një martesë që nuk ju shkon, mund të jetë një çfarëdo gjë qoftë që nuk ecën, nuk shkon, nuk është ajo çka ju realisht kërkoni të keni në jetën tuaj, atëherë këtu duhet të pozicionoheni, duhet të keni kurajon dhe sa thuash dëshirën mbi të gjitha dhe pastaj kurajon për të vazhduar përpara dhe po duhet të bëni ndryshime. Pra është ai momenti që kërkon të bëhen ndryshime të mëdha, ose të paktën është ai momenti i reflektimit ku e kuptoni se këtu keni ngecur dhe nuk keni çfarë të prisni më shumë se kaq. Një pjesë e juaja, një pjesë tjetër pastaj me këto situata mund të jetë përballur pak kohë më përpara, i keni bërë ndryshimet e nevojshme dhe tani këtu ku jeni shumë mirë dhe keni për të qenë edhe më mirë akoma. Do të thënë fal faktit që u pozicionuat, fal faktit që morët iniciativa të rëndësishme për të ndryshuar realitetin tuaj, tani mund të korni sukses. Okej, sukses të pa mohueshëm. Ditën e premte. Mund të vjen edhe lëvizje pune, do të thënë ato shpërnguljet që ikin nga një vend pune, shkojnë në një vend tjetër dhe janë shumë mirë. Jam në një marrëdhënie që nuk ecën, marr vendimin të eci përpara dhe jam përsëri shumë mirë. Një pjesë e juaj që kanë realizuar këtë gjë. Pjesa tjetër pastaj mbetet për ta realizuar dhe kupton këtë gjë pikërisht ditën e premte. Ditën e shtunë tani, për çështje, sidomos për çështje që kanë lidhje me shtetin, me qeverinë, me zyra të rëndësishme, me lajme që lidhen me këto gjëra të rëndësishme, atëherë statuash fitoria është e juaja dhe bravo ju qoftë se duket sikur keni arritur diçka shumë të madhe, shumë të madhe në drejtim të këtyre gjërave që u thash. Në përgjithësi është ai momenti ku kuptoni se ju bërë propozime shumë të mëdha dhe po ecni drejt realizimeve shumë të mëdha, por gjithashtu kuptoni se këto realizime në mënyrë që të kenë suksesin e dur, duhet të tregoni dhe ju disiplinën e nevojshme. Pra është moment me përgjegjësi të mëdha, por dhe me realizime të mëdha kjo dita e shtunë. Okej, këto gjëra kuptoni. Përsa i përket ditës së diel pastaj, ditën e diel, bravo, shumë mirë. Dhe disa, do të thënë, edhe ju me sa po shikoj, njësoj si kushtash demi kishte këtë gjë, po jeni duke statuar shumë menduar mirë për një çështje pronash, një çështje banese, mund të jeni në atë fazë që po mendoni të ndryshoni banesë ose të ndryshoni lagje ose të shpërnguleni diku ose të blini ose të shisni një banesë ose të jeni të angazhuar me një çështje prone që nuk dini se çfarë do bëni me këtë gjë, ndoshta do jeni në bisedime lidhur me këtë çështje dhe shohim se si do ju eci, por që po dita e diel këtë natyrë ka. Okej, ka pikërisht këtë lloj natyre. Kështu pra java dhe mirë se vini shenjë dashur e akrepit këtu në parashikimet e përjashme për shenjën tuaj në Zodiac Oracle, ku sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share dhe nuk harroni gjithashtu të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, ku edhe aty bëni subscribe, madje aktivizoni atë zilen që sa që bëhet një postim i ri ju vi dhe ju notifikat, ju vi dhe lajmërimi. Por gjithashtu edhe me iniciativën dhe
u thoni dhe dy miqve apo shokëve që keni, të na ndjekin dhe ata. Mirë pra, ju uroj një javë sa më të mbarë dhe nis java me ju, si nis java me ju tani. Jo dhe ashtë mirë, pse? Akoma keni atë tendencën që të lejoni personat të caktuar të përfitojnë nga ju. Pra është ai momenti ku akoma nuk po arrini do të shkëputeni nga influenca e personave negativ, që si qëllim kanë t'ju jo vetëm vënë pengesa, po të luajnë me ju. Okej? Dhe kjo gjë nuk është as pak gjë e mirë. Pra ditën e hënë le të themi mund të përballeni me kthime ose rikthime, situatash dhe personash që si qëllim kanë t'ju ulin edhe njerëve të besimit, t'ju tregojnë se nuk keni fituar ju, po përfitojnë ata. E keni ju në dorë t'ju tregoni rrugën, okay, ose t'ju tregoni se nuk jeni më të gatshëm të bëheni pre e lojës së tyre dhe se keni ndryshuar dhe se mbi të gjitha e keni vetë ju veten në dorë dhe se nuk doni të vazhdoni më me situata të tilla. Atëherë mund të jetë një person kjo gjë, nesër mund të jetë një situatë, mund të jetë një fobi, mund të jetë një frikë, mund të jetë një çfarëdo gjë qoftë me të cilën duhet të përballeni, të duhet ta hiqni qafe. Pra është ai momenti ku duhet të tregoni vetes se jeni ju që keni në komand veten tuaj dhe askush tjetër. Përsa i përket ditës së martë, ditën e martë ja ku jemi pra, askush nuk do vi t'ju shpëtoj, as nuk ka superheroj të vinë aty t'ju marrin e t'ju nxjerrin nga jeta juaj mizeria apo jeta juaj e ngecur apo çfarëdo lloj gjë që nuk po funksionon. Jeni ju ata që duhet të pozicionoheni, jeni ju ata që duhet të bëni ndryshimet dhe përshtatjet e nevojshme, por si fillon kjo gjë? Duke lëvizur, duke marrë përgjegjësitë që ju takojnë dhe duke vazhduar përpara. Pra, ditën e martë nuk është më koha për të humbur në mendime, iluzione apo nuk e di se çfarë, është koha për të kuptuar se jeta vazhdon përpara, është koha për të kuptuar se jeni ende gjallë, është koha për të kuptuar se pambarësisht se kush vjen e luan me ju veten tuaj e keni në dorën tuaj. Dhe po duhet të filloni të bëni dhe ju kërkimet tuaja. Nëse jeni pa punë, ta zë me situatë tani, nëse jeni pa punë, ngriunish dhe shkoni kërkoni atë çka ju takon. Nëse jeni vetëm, atëherë dilni pak më shumë, krijoni ide të qarta dhe mundohuni të lejoni personat e dur të vinë jetën tuaj. Nëse jeni në një situatë problematike ekonomiko-financiare, jeni ju ata që duhet të jepni zgjidhje kësaj situate. Pra çdo gjë varet nga ju ditën e martë. Dhe në varësi të asaj mënyrës se si do pozicionoheni, ashtu do i keni dhe rezultatet. Përsa i përket ditës së martë tani, ditës së mërkur, çfarë do them tani? Nuk më pëlqen fare kjo javë dhe mënyra se si po i gjestoni gjërat këtë javë, nuk keni vetbesim të lartë kësaj jave dhe fatkeqësisht fakti që do lejoni personave të caktuar të rikthehen jetën tuaj dhe t'ju tregojnë se sa vulnerabël jeni, ose nëse nuk janë persona mund të jenë vesel, mund të jetë çfarëdo gjë që ju bëjnë keq, atëherë gjithnjë më tepër, domethënë nga e hëna deri te mërkur vëre që jeni në humbje. Okej, pse? Sepse fatkeqësisht toleroni persona dhe situata t'ju vënë poshtë. Dhe për sa kohë bëni këtë gjë, mizerje, mizerabël deri ditën e mërkur. Kështu do të ndjeni, të pakët, të plogësh, të pa arritur, të pa suksesshëm, domethënë me vetbesim shumë të ulët dhe jo vetëm. Dhe po do të ndjeni një ngarkesë shumë të madhe përsa i përket ekonomisë dhe financave, sidomos, po dhe përsa i përket të cilësisë së jetës tuaj, do të ndjeni totalisht të parealizuar dhe të pakënaqur me ato gjëra që keni apo nuk keni. Kjo është ideja. Dhe kush që nxjerr nga kjo situatë? Vetëm ju. Por të shikoj se sa do arrini ta kuptoni këtë gjë brenda kësaj jave. Vazhdojmë të shikojmë se çfarë tjetër ju sjell kjo javë. Përsa i përket ditës së njëjtë, pra, shqyro Zot që arrin të zgjoheni dhe shiko, e ka këtë gjë akrepi. Akrepi po se thumboj çik veten të elmohet deri në pikën e fundit të mendoj se ngordhi, nuk ka kuptim jeta për të, apo jo, kështu është. Nëse sido që të jetë ditën e njëjtë, kuptoni se dalet çik se olele kokaime, dhe po ktheni nga vetja juaj, po arrini ta doni veten tuaj, ta arrini ta doni vërtet veten tuaj, t'ju dhimbset vetja juaj, dhe me sa duket nga momenti që kjo gjë ndodh, dhe u thash, kjo gjë do të ndodhte që ditën e hënë, s'ka gjë, do kaloni çik deri ditën e mërkur dhe pastaj ditën e njëjtë për ta kuptuar se ju vleni më shumë se çdo gjë. Dhe nga momenti që kuptoni këtë gjë, besomëni, duket sikur rrugët ju hapen me magji. Domethënë çfarëdo gjë që nuk funksiononte duket se do fillojë të funksionojë. Fal pikërisht këtij pozicionimi tuaj në lidhje me veten tuaj. Pra, gjithçka do të bëni ditën e njëjtë, do ta bëni për të mirën tuaj, okay? Por pikë së pari duket se do ktheheni edhe një herë nga vetja juaj dhe nga interesi juaj dhe kjo gjë shumë e rëndësishme.
Përsa i përket ditës së premte, pra ditën e premte, ajo është ashtu thash, domethënë kuptoni se sa shumë keni vuajtur, sa shumë keni toleruar persona të caktuar t'ju ulin poshtë, t'ju vënë poshtë, t'ju shfrytëzojnë, të përfitojnë nga ju, sa keni vuajtur në vija të përgjithshme, por kjo është një vuajtje që ka mbaruar, duhet të keni besim se do ja dilni dhe besomuni për çfarëdo lloj gjë që nuk keni arritur do të realizoni deri më sot, ose për çfarëdo lloj dhimbje, përpjekjesh, luftimesh me radhë, nuk sollën rezultati do të vijë dhe ka për t'ju shpërblyer 10 fish. Domethënë për gjitha vuajtjet tuaja duket se avash do të shpërbleheni dhe këtë shije të parë keni për ta marrë ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, keni ide për të pasur dhe ndihmë atje ku ju duhet ndihmë, qoftë në jetën tuaj, shiko, nëse flasim persona që kanë qenë pre e varësive të caktuara, e substancave të caktuara, ndihma vjen, por duhet edhe ju vetë të jepni forca vetes si t'ia dilni. Për ju që keni qenë në situata ekonomiko-financiare të vështira, duket se po përpiqeni dhe vetë, po dhe ka persona që do ju bëjnë ndihmë, mundohuni ta vlerësoni mirë ndihmën e tyre dhe mos e çoni dëm. Pra, për kudo dhe në çfarëdo lloj fushë të jetës tuaj që keni nevojë për ndihmë, mbështetje dhe mbështetje, që thua tani, një krah ku të mbështeteni, kjo gjë do jetë aty për ju, sidomos ditën e shtunë, por të paktën mundoni që dhe ju ta bëni të vlej këtë gjë. Mos e çoni dëm, domethënë, ndihmën e të tjerëve. Dhe përsa i përket ditës së diel, pavarësisht se pjesën më të madhe të gjërave e shikoj të zgjidhur tek ju, përsëri ju tamam të kënaqur nuk do të jeni. Pse? Sepse një pjesë të gjërave do i zgjidhni, por jo pjesën madhore të tyre, dhe për një çështje që akoma nuk po arrini do ta keni në kontroll, dhe thash kjo mund të ketë të bëjë sidomos me sa i përket punës, përsa i përket financave, përsa i përket këtyre gjërave, domethënë çështjeve praktike të jetës tuaj. Këtu akoma situata nuk mund të që është zgjidhur 100%, por që edhe kjo nuk është arsye pse ju të dëshpëroheni. Pra duhet të kuptoni se nuk arrihet asnjë gjë duke u dëshpëruar dhe duke humbur shpresën. Çdo gjë arrihet në momentin që poziciononi dhe jepni forca vetes. Por që po ditën e diel do e ndjeni akoma këtë lloj mosarritje, mos realizimi. Mos ju vëri pra poshtë kjo gjë, mundoni të jepni forca vetes, mbas është ky një moment që nuk po arrihet diçka, por zoti thotë që nuk arrihet pak më vonë. Mirë se vini shenjë shigjetarit këtu në parashikimet e përjapshme për shenjën tuaj në Zodiac Oracle. Mos harroni like, follow, share, mos harroni na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, ku bëni subscribe, aktivizoni xilën dhe pse jo na sugjeroni të miqt shoqëria juaj. Ju uroj një javë sa më të mbar dhe nisim me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Kujdes me çështje pune. Kujdes sidomos me çështje pune dhe çështje personale. Pse? Sepse me sa duket ka persona që përgjojnë, ka lëvizjet tuaja, po përgjojnë dhe nuk jeni vetëm ashtu sikurse ju mendoni. Nëse jeni marrëdhënie të rëndësishme, jeni të martuar ose jeni bashkëtesë ose në një lidhje serioze, bëni kujdes sepse po i ngatëroni gjërat dhe ka mundësi që këto gjëra që po ngatëroni të dalin sipërfaqe ta bëni jetën tuaj çorp. Ditën e hën po flasë, pra merrni vesh tradhti ose marrni vesh të tjerë që ju po i tradhtoni. Kujdes me këto gjëra. Përsa i përket punës, duket se keni armiqe dhe aty brenda, madje të padeklaruar, do bëni shumë kujdes, nuk duhet i bëni publike akoma planet dhe idetë që keni përsa i përket punës dhe të ardhmes tuaj. Në lidhje me të, shumë prej jush mund të jenë në fazë studimesh. Këtu favorizoheni pjesa më e madhe për ju. Përsa i përket studimeve, përsa i përket udhëtimeve që kanë lidhje me punën, dhe përsa i përket çfarëdo lloj angazhimi intelektual tuaj, duket se këtu keni goxha sukses. Por prapë sido që të jetë, planet tuaja, idetë tuaja drejt së ardhmes tuaj dhe ëndrave tuaja nuk duhet i bëni publike deri në momentin sa të keni 100% të realizueshme. Kujdes ju që jeni, ju thash, mos rrezikoni me lidhje si përfaqësore, sepse do gaboni. Duket se jeni të përfshirë në lidhje dyshe dhe këtu nuk i dihet se çfarë. Jo nuk i dihet shumë se çfarë sjell, por që bëni kujdes. Okej, bëni kujdes. Përsa i përket ditës së martë, ditën e martë dikush ka nevojë për mbështetjen tuaj dhe besomeni duke u angazhuar, duke ia dhënë atë ndihmë ose atë mbështetje për të cilën ky person apo këta persona ka nevojë, duket se ndihmoni dhe veten tuaj pa e kuptuar, sepse kjo ndihmë që po ofroni pas nesër ka për t'ju kthyer 10 fish dhe keni për të përfituar shumë më tepër edhe juve vetë. Por ndoshta duke zgjidhur çështjen e një personi ose një problem të një personi tuaj të afërm apo të një shoku apo të një miku apo të pjesëtar familjes tuaj, duket se ndihmoni dhe veten tuaj ose zgjidhni njëkohësisht edhe një problem tuaj ditën e martë. Ditën e mërkur tani,
Ju thash, jeni në prag studimesh në pjesën e mire juaja, jeni në prag udhëtimesh për çështje pune, dhe po kjo gjë vjet re dhe ditën e hënë ku mund të jeni kesh diskutime dhe ditën e mërkur niseni në këtë lloj udhëtimesh, mund të jenë edhe udhëtime qefi, nisen për qejf, ose nisen me personin tjetër që tham. Apo jo, bëni kujdes sepse nuk e di se çfarë sjell e ardhmja pastaj. Sido që të jetë, jeni dhe ju ata të cilët po nisni keni një fillim të ri në jetën tuaj, pra është një kapitull i ri ky për ju, është një nismë e re, është një udhëtim i largët në një shtet të largët ku dhe do qëndroni për shumë gjatë. Është një destinacion i ri, pra është një fillim i ri. Kështu që dita e mërkur vjen me udhëtime konkrete ose me thjesht ndryshime jetese të mëdha, ku normalisht nisemi drejt një tjetër lloj të ardhmeje. Për sa i përket ditës së enjte, ditën e enjte u lodhët. Pjesa më e madhe për ju do të ndjeni të lodhur nga marrëdhëniet sipërfaqësore, nga lidhjet sipërfaqësore, nga persona që duan vetëm për një gjë, ose që ju i doni vetëm për një gjë, nuk do keni më dëshirë për gjëra të tilla. Ajo çka kuptoni tani është se keni nevojë për gjëra konkrete, keni nevojë për qëndrueshmëri në jetën tuaj, pjesa më e madhe për jush, dhe nëse jeni në lidhje të tilla, duket se do u jepni fund vetëm për faktin se kërkoni diçka të qëndrueshme, sikur se thash. Por ju që jeni femra mund të jeni në atë fazën ku po eksperimentoni me seksualitetin tuaj akoma, ku po kuptoni se forca më e madhe juaja buron pikërisht nga kjo gjë, dhe do shfrytëzoni këtë gjë në maksimum për të arritur qëllimet tuaja. Ditën e enjte, për sa i përket pastaj ditës së premte, ditën e premte kujdes sepse jeni në fazën e asaj ditës së enjte dhe ju thash që pjesa më e madhe prej jush jeni të angazhuar në më shumë se një lidhje në çift. Ktu kujdes e para naivitetin, sepse një pjesë e mirë e juaja duket se jeni dhe çik naiv në këtë proces, do me thënë, ose po ju, sa thua, nuk jeni ju ata të cilët po angazhoheni në shumë marrëdhënie, por mund të jeni me persona që janë të angazhuar në më shumë se një lidhje në çift dhe kjo do ju kushtoj për sa i përket shëndetit, ndaj bëni kujdes sepse kjo është letra e sa thua sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, me thënë të drejtën, pra në total po tregon edhe këtë gjë. Kështu që mund ta kuptoni këtë gjë ditën e premte. Mund të çoj, duke di, deri në një kontroll mjekësor, situata, ta zëm. Dhe aty kuptoni se personi me cilin jeni nuk është tamam, ai që thotë se është, nuk është vetëm me ju. Pra, në mos në një mënyrë tjetër ju thasha, nëse jeni të përfshirë në marrëdhënie të tilla me dashje ose pa dashje, atëherë e vërteta do dali, sido që të jetë dhe me sa duket del aty diku ditën e premte dhe kuptoni se sa naiv keni qenë, kuptoni se sa të pastër keni qenë, ose se ndonjëherë si ta thuash e keni ju të shiqetarit këtë gjë, domethënë jeni të çik naiv në momentet e caktuara. Duket se këtë gjë kuptoni pikërisht ditën e premte. Por gjithashtu është edhe letra e ndihmës, është edhe letra që shpërblen ata të cilët, sa thua, kanë qenë të sinqertë, të pastër, ja treguar siç duhet, edhe ata shpërblen, domethënë. Pra ditën e premte jeni të ndarë në dy faza, varet se në çfarë, varet se ku në cilën grup jeni, okay? Ku e gjeni veten më shumë, te pjesa e parë apo te pjesa e dytë. Për sa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë jeni mjaftueshëm ose të paktën do ta ndjeni veten mjaftueshëm të pjekur. Do ktheni pak kokën pas për të parë eksperjencat tuaja deri më sot dhe do kuptoni se sa jeni maturuar ose sa ju kanë mbletur eksperjencat tuaja deri më sot. Okej, dhe sigurisht do i vlerësoni ato lloj eksperjencash, pavarësisht të vështira apo jo, të mundimshme apo jo, sido që të jetë, do i vlerësoni për atë çka jeni sot. Por, nëse gjatë kësaj faze konstatoni në faktin që ka dhe gjëra që akoma nuk i keni realizuar dhe doni t'i realizoni, atëherë po do jeni të kënaqur me çka keni arritur deri më sot, por do të hartoni plane për ato që duhen realizuar akoma. Mund të jetë një shkollim që keni lënë për gjysmë, mund të jetë një udhëtim që keni lënë për gjysmë, dhe se keni realizuar, mund çfarëdo gjë pra që ka mbetur e pa realizueshme, duket se do keni dëshirën e madhe për ta vënë përpara dhe për ta realizuar. Dhe përsa i përket ditës së diel, edhe ju e shikoj që jeni me një pjesë të realizueshme të jetës tuaj, me një pjesë ende mbetet për të realizuar, por që akoma mbani një farë shqetësimi për ato gjëra që akoma nuk i keni të prekshme dhe ju thash. Për sa i përket marrëdhënieve në çift, pjesa më e madhe prej jush kërkoni akoma një farë stabiliteti që s'po e gjeni. Për sa i përket në përgjithësi mënyrës se si gjërat vini jetën tuaj, se sa jeni ju të sinqertë apo se sa sinqeritet krijohet kërkohet nga ana juaj, si u lidh kjo në marrëdhënie me të tjerët, si të tjerët ju shohin, këto janë burime shqetësimesh për ju dhe janë gjëra që ju vetë mund t'i zgjidhni, okay? E shikoni se çfarë letre është kjo, ose çfarë tipari është kjo. Është pikërisht
E njëjta gjë që ju thash. Pra, kujdes se sa naiv tregojnë në momente të caktuara. Pse? Sepse e kuptojnë mirë sepse ju bën vulnerabël dhe të tjerët përfitojnë nga ju. Pra është e njëjta gjë, është e njëjti tipar. Kjo është dhe burimi juaj i shqetësimeve. Dhe këtë që të kuptoni shumë mirë brenda kësaj jave. Do thënë, keni gjëra plot për të kuptuar brenda kësaj jave. Okej, dhe kjo më tepër ka lidhje me mënyrën se si silleni me të tjerë dhe si të tjerë sillen me ju. Është e ndërsjellët dhe ka gjithashtu lidhje me atë çka realisht është kërkesa juaj në lidhje me marrëdhëniet tuaja. Pra jeni në atë fazë që kërkoni diçka serioze, sikurse thash. Mirë se vini shenje mbritsjapit këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj, ku nuk harroni të bëni like, follow, share, ku nuk harroni gjithashtu të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, ku bëni subscribe dhe atje dhe aktivizoni bezilën për të qenë gjithmonë në kohë reale në postimet të ndryshme që bëhen për ju. Gjithashtu, nuk harroni të na sugjeroni të miqtë dhe shokët tuaj, pse jo. Atëherë, ju uroj një javë sa më të mbar, nisi me parashikimet e javës për shenjën tuaj. Ju që jeni meshkuj, shumë mirë, mund t'i çoni vetë përpara çfarëdo lloj gjë që doni të realizoni ditën e premte, çfarëdo lloj pune që doni të mbyllni, çfarëdo lloj shkrese që doni të dorëzoni, çfarëdo lloj nuk e di, kërkesë që keni për të bërë, duket se keni vetë në dorën tuaj dhe ja dini shumë mirë, nuk keni të ndalur, nuk ka pengesa në rrugën tuaj. Për ju që jeni femra, duket se një mashkull është ai i cili ju bën një farë propozimi, një farë kërkese, një farë oferte, të cilës nuk mund t'i thoni jo. Pra, një mashkull i rëndësishëm vjen në jetën tuaj për ju që jeni femra, dhe për ju që jeni meshkuj, nuk keni të ndalur sepse çdo gjë mund ta realizoni vetë. Ama, në qoftë se si femra dhe meshkuj jeni në botën e sipërmarrjes, të biznesit, të diçka që ka lidhje me biznes në vija të përgjithshme dhe me sipërmarrje gjithashtu, duket se këtu gjërat ju ecin goxha mirë. Përsa i përket ditës së martë, jeni ende në pritje të diçkaje. Okej, domethënë ju që jeni femra, shumë qartë mund të jeni duke pritur një përgjigje të fundit ose statuash një vendim të fundit të prerë nga një mashkull. Dhe kjo mund të ketë lidhje me një punë, domethënë, mund të ketë lidhje me një vend pune, mund të ketë lidhje me një çështje që kërkohet të zgjidhet, mund të ketë lidhje me çfarëdo lloj gjë që keni marrë një gjysmë përgjigjeje po që nuk është dhënë poja e plot. Dhe dita e martë ju gjen pikërisht kështu, por që më tepër keni frikë se kjo gjë nuk do realizohet, se sa do realizohet, pra se pritja juaj do jetë e kotë edhe kësaj here. Do me thënë më tepër anoni nga mos realizimi se sa nga realizimi asaj gjë që ju është dhënë një gjysmë fjale se do bëhet, okay? Kjo është edhe çështja. Për sa i përket ditës së Mërkur, ditën e Mërkur merrem me vendime të rëndësishme dhe për marrëdhëniet në çift, por edhe për sa i përket bashkëpunimeve, pse jo? Do me thënë këtu përballemi me drejtësinë, këtu përballemi me çfarëdo gjë që është e drejtë, e gabuar ose jo. Jemi dy palë, ju dhe të tjerët, kështu që çfarëdo gjë që duhet të thënë, çfarëdo vendimi që duhet të merret është i formës së prerë dhe nuk ka më kthim pas. Për një pjesë prej jush mund të jetë edhe shihemi në gjyq, po pse jo? Do me thënë për zgjidhjen e një martese ose për zgjidhjen e një kontrate pune që nuk eci, nuk funksionoi, nuk shkoi siç duhet dhe normalisht duhet të nuk ka, do të thënë, në mënyrë tjetër, nuk ka zgjidhje tjetër veç se të përballemi me vetë shtetin ose me vetë instancat gjyqësore shtetërore. Kështu pra, dita e ju lidh dita e Mërkur edhe me çështje ligjore gjyqësore pra. Për sa i përket ditës së Enjte, ditën e Enjte e keni vetë në dorën tuaj për të realizuar dhe atë që mund të duket absolutisht e parealizueshme. Do me thënë, nuk ka kufi, nuk ka pengesa, e vetmja pengesë jeni juve vetë. Do me thënë, çfarëdo lloj gjë që vini në kokën tuaj dhe doni ta realizoni ditën e Enjte, është më se e realizueshme. Nuk e di se si do e bëni të funksionoj, por besomuni ka për të funksionuar më së miri. Për sa i përket ditës së normale, për sa i përket ditës së premte, ajo çka deshët të realizoni t'ja kushte realizuar. Dhe po mund të ketë lidhje me një marrëdhënie në çift e cila ka për të ecur shumë gjatë në kohë, është e përjetshme, ose me një bashkëpunim që përsëri ka për të pasur natyrë të tillë. Kështu që është më tepër se të themi ja dolët, është letra e pastër e suksesit, e arritjes finale, përfundimtare të asaj gjë që me kaq shumë ngulëm kërkoni të arrini, si në jetën tuaj personale, ashtu edhe në jetën tuaj profesionale. Këtë gjë shikoni ditën e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë, çfarë ndodh? Pas t'ja keni dalë të arrini ato gjëra që kërkoni të arrini, është ka ardhur momenti të shkëputeni nga kushdo që ju ka
përdorur si të thuash lodrën e tyre, si kukullën e vet, si marionet. Kështu që është momenti të merrni vetë drejtimin e jetës tuaj në duart tuaja. Nuk do toleroni me askënd t'ju drejtoj apo t'ju orientoj sipas dëshirave dhe kërkesave të veta, por jeni ju ata të cilët e merrni tani drejtimin e jetës tuaj në duart tuaja dhe korrni atë sukses për të cilin keni vuajtur ka gjatë, por që edhe ka shumë gjatë, për kaq shumë gjatë, domethënë, edhe ju shmohuar, por që tani e keni të merituar. Kështu që po, keni arritje brenda kësaj jave, por arritja më e madhe për mua, të paktën me sa po shikoj, është fakti që arrin të shkëputeni nga personat që manipulojnë dhe kërkojnë t'ju kontrollojnë dhe që vetë kontrollin e jetës tuaje merrni vetë ju në duart tuaja, shqyrë o Zot, domethënë, më në fund. Dhe përsa i përket ditës së diel, ditën e diel, po dikush ju mendon, ju ka në mendimet e veta, por që akoma nuk është gati për ju që normalisht ose jemi gjithë në një thesë, domethënë, dhe harrova t'ju thosha që gjatë gjithë kohës, harrova t'ju thosha që këto nuk janë parashikime personale, por janë totalisht të përgjithshme. Dhe po jeni të ndarë në 3 pjesë, sa shikoj këtu. Jeni ju ata të cilët më në fund ja dilni të keni atë realizimi që kërkoni të keni, si në jetën tuaj personale dhe profesionale. Jeni ju ata që merrni përsëri drejtimin e jetës tuaj në duart tuaja. Jeni dhe ju ata të cilët jeni ende në një kthim, rikthim, ose sa thua, keni takuar një person tani dhe doni të dini se sa ky ju mendon, po ju mendon, por që nuk e merr guximin akoma të kthehet tek ju. Si do që t'jetë, domethënë, në mendimet e këtij personi mbeteni. Dhe këtë gjë e dini, e keni të qartë, sidomos ditën e diel. Pra dikush ju mendon ditën e diel, por nuk ka guximin që statuash ta marrë iniciativën dhe t'ju komunikoj. Okej, domethënë t'ua tregoj këtë gjë. Si do që t'jetë ajo që mbetet e rëndësishme për këtë javë është fakti që ja dini, pjesa më e madhe prej jush, të keni ato realizime që për kaq shumë gjatë jeni munduar dhe i meritoni fundjatike. Mirë se vini shenje ujorit këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj, ku sigurisht nuk harroni të bëni like, follow, share, nuk harroni gjithashtu të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, ku bëni subscribe dhe aktivizoni dhe zilën për të qenë gjithmonë në kohë reale në çdo postim që ne bëjmë. Gjithashtu nuk harroni të na sugjeroni tek miqt dhe shokët tuaj apo jo. Sido që të jetë, ju uroj një javë sa më të mbar dhe e nisi me parashikimin e javës për ju, ku një pjesë e mirë juaja o niseni në udhëtim nesër, dhe është një udhëtim i largët, mund të jetë për çështje pune ose nëse ju lidh puna me tregtinë, e shikoj që domethënë jeni të angazhuar me këto çështje tregtie, çështje turizmi, domethënë se ju lidh puna me tregtinë, me turizmin, me jashtë shtetit. Duket se këtu lajmet janë shumë të rëndësishme, ose jeni ju vetë ata të cilët do udhëtoni, keni organizuar një udhëtim për nesër, ose do jetë udhëtim qefi, ose është udhëtim pastaj për ti kur e mos u kthyer më. Por që sido që të jetë në vija të përgjithshme, nesër nis një aktivitet i ri për ju, një nismë e re, pune, jetë e re, lidhje e re, marrëdhënie e re, një çështje biznesi, një çështje tregtie, sikur se ju thash si përmarrje, sido që të jetë ka për të ecur shumë mirë, por që nisma jepet nesër. Pra nesër nis dita kështu. Okej, ose me tilla çështje do të jeni të angazhuar nesër. Por sa i përket pas nesër, domethënë ditës së themi, ditës së martë edhe më të lumtur duhet të jeni se, shiko, me të vërtet që jeni të lodhur pjesa më madhe prej jush, të lodhur më tepër në jetën tuaj personale sa në jetën tuaj profesionale, por që nuk mund ta përjashtoj jetën profesionale, me thënë jeta personale dhe profesionale, pavarësisht arritjeve dhe sukseseve që keni pas, edhe ju ka lodhur. Është momenti të qetësoni, të pushoni, kështu që ai udhëtim që nis nesër mund të jetë shumë mirë për çështje qetësie, okay? Rikuperimi mendor, pra mund të niseni për qejf dhe po arrit të rikuperoni goxha në këtë udhëtim që do të bëni. Por ju që nuk po niseni gjikundi, dita e martë është ditë qetësie. Domethënë duhet ta merrni pushim ju që jeni në punë ditën e martë dhe të qetësoheni. Ose për ju që nuk e merrni dot pushim, duket se vetë fati kujdeset për ju dhe universi kujdeset për ju dhe sjell çdo gjë shumë të qetë dhe shumë të bukur në jetën tuaj. Dhe gjithashtu është premtimi i gjatë për një kohë të gjatë që prej këtej në vazhdim ju thjesht mundoni ti siguroni qetësinë e duhur vetes tuaj, sepse për të gjitha gjërat e tjera fati është ai i cili do i bëri, do filloj të lëvizë gjërat në favorin tuaj. Pra dita e martë është e tillë. Fati është në favorin tuaj dhe madje është ai momenti ku nuk keni pse lëvizni as gishtin më të vogël, sepse çdo gjë ju vjen llokum në gojë. Iku dhe kjo. Dhe vemi në ditën e Mërkur. Ditën e Mërkur tani, po, vërtet që jeni nisur drejt
realizimeve të bukura të mëdha, pritshmërive të mëdha që keni, jeni angazhuar në një projekt të ri. Tani nuk të shikoni rezultatin me njëherë. Me thënë, kjo rrugë e re që keni nisur, ky projekt i ri që keni nisur, ky rrugëtim që po nis tani, ka për ta parë realizimin e vet pak më vonë. Do të thënë gjithçka që nis ose ka nisur dhe javët e mëparshme, po jeni brenda kësaj, të thuash, nisme edhe këtë javë, duket se realizimi ta ketë pas 2 javësh ose ndoshta edhe pas 2 muajsh, por që s'do të jetë realizimi është aty. Pra, nëse doni të dini në lidhje me një çështje, në lidhje me një angazhim tuaj, në lidhje me një iniciativë tuaj që e keni ndërmarr ose ndërmerrni ditën e Mërkur se si do ju eci, unë i them se ka për t'ju ecur shumë mirë, por që është çik në kohë, okay? Pra do zgjasi pak në kohë rezultati, por që do të jetë po do arrini atje ku kërkoni të arrini. Për sa i përket pastaj ditës së enjte, ditën e enjte duket sikur u lodhët duke u shtirur, u lodhët duke i bërë të gjithë të jenë të lumtur ndërkohë që ju nuk jeni, u lodhët së përshtaturi dhe çfarë bëni? Tregoni veten tuaj të vërtet. Pra shfaqeni ashtu sikur se realisht jeni dhe jo ashtu sikur se të tjerët duan t'ju shohin. Pra nuk ka më vend për të thuash kompromise, nuk ka më vend për të kënaqur të tjerët. Ajo që ka më tepër prioritet për ju është vetë kënaqësia juaj. Do me thënë tani jeni vërtet ata ose shfaqeni ashtu sikur se realisht jeni. Dhe kujt i pëlqej, le t'i pëlqej, kujt nuk i pëlqen, mirupafshim. Kjo është edhe motoja juaj e ditës së enjte. Të tregoni veten për atë çka realisht jeni dhe më në fund të tregoni fytyrën tuaj të vërtet dhe të pozicionoheni për ato çka realisht doni dhe ato çka realisht kërkoni të arrini, pa e vrarë mendjen gjatë sa do u pëlqejë të tjerëve apo jo kjo gjë. Për sa i përket ditës së premte, ditën e premte suksesi është totalisht i juaj dhe ky sukses ju pret edhe për sa i përket ekonomisë dhe financave, edhe për sa i përket mirëqenies në vija të përgjithshme që duket sikur arrini të krijoni një farë mirëqenieje në jetën tuaj, për që një femra ka goxha, nuk e di goxha emër, goxha status, ju shtohet dhe ju çon përpara, pra ka persona që mahniten nga ju, ose s'ta thuash, jo vetëm mahniten, por edhe s'ta thuash surprizohen. Ndoshta kjo ka lidhje edhe me ditën e enjte, por që sido që të jetë është në favorin tuaj. Do me thënë pëlqeheni nga masat, pëlqeheni nga ata që u rrethojnë, vlerësoheni, s'ka ku të vej më, dhe nuk përjashtohet mundësia që të keni dhe një realizim shumë të bukur personal, një person që vjen ju propozon, një njohje e re, një person ekzistues në jetën tuaj që bën propozimin e shumë pritur dhe ju çon shumë hapa më tej. Por poshtë edhe ai momenti ku mund të merrni vesh se jeni shtatzëna dhe se mund të bëheni me bebe më në fund. Okej. Për sa i përket pastaj, ju jeni në botën e artit ose në artit, në botën e të bukurës, okay? Do të thënë, ju që punoni me femrat, duket se keni për të pasur goxha sukses. Ditën e premte, pra, në lidhje me punën tuaj. Atëherë, përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë bëni kujdes, ka ende rrezik në jetën tuaj dhe është një rrezik të cilin gjithnjë e statuash nuk doni ta shihni ose neglizhoni, e anashkaloni, por që është gjithmonë aty. Me çfarë mund të ketë të bëjë, nuk e di. Kujdes me marrëdhëniet tuaja në çift pikë së parë, kujdes persona që duat t'ju mashtrojnë në ambientin e punës, kujdes një propozim, një ofertë, Kjo më tepër ka të bëjë me ju që keni një jetë të shturur, do thosha, ose një jetë shumë intensive. Okej, dhe që jeni të angazhuar me një gjëra që ju vënë në rrezik. Bëni shumë kujdes ditën e shtunë. Përsa i përket ditës së, ose varet me sa jeni apo se jeni brenda së kaluarës tuaj, sepse kujdes ktimet nga e kaluara, duket se të përballen me një person që gjithmonë e gjen mundësi të ju manipulojë ose të ju gënjejë ose të ju mashtrojë, por që duhet të tregoheni të disiplinuar dhe vigjilent për t'ja dalë, okay, ditës së shtunë. Për sa i përket ditës së diel pastaj, ditën e diel ja ku jemi në persona falso. Gjithnjë më tepër, pra rreziku për të cilin po ju flas ditën e shtunë, duket se ju kanoset nga këta lloj personash. Persona falso dhe që ju ndikojnë më tepër në jetën tuaj personale se sa profesionale. Edhe pse nuk mund ta përjashtojë edhe atë profesionale. Pra kujdes. Kujdes me persona që kthehen ose rikthehen në jetën tuaj, kujdes me persona që tani vinë në jetën tuaj, mund të premtojnë shumë, mund të duken të parezistueshëm, por që janë rrezik i madh. Ndaj edhe kujdes të madh. Mirë se vini, shenjë bukur e peshqve dhe e dashur dhe e vuajtur e peshqve këtu në Zodiac Oracle, në parashikimet e përjavshme për shenjën tuaj, ku nuk harroni të bëni like, follow, share, ku nuk harroni gjithashtu të na ndiqni në platformën tonë në YouTube, ku bëni subscribe, ku aktivizoni atë zilën për të qenë të
lajmëruar kur bën postime të reja dhe kur nuk harroni sigurisht të na sugjeroni dhe të miqtë dhe shoqëria juaj. Dhe ju uroj një javë sa më të mbar dhe pa të shohim se çfarë kjo javë ka rezervuar dhe për ju. Au ju kiu fiu tralala e trilili, nuk është ditë e keqe, ditë e nesërme për ju. Është një ditë që doni më tepër të jeni, doni të kaloni qetë. Nëse ka mundësi të kaloni kohë me fëmijët tuaj, do ta vlerësoni se s'ka ku të vej më. Është ai momenti ku nuk e di, ju zë pak nostalgjia për të kaluarën dhe e kaluara ka lidhje më shumë me fëmijërin tuaj, me atë çka keni qenë dhe nuk keni më. Dhe duket sikur përmes kësaj nostalgjie ose ta thuash kthimit pas në kohë, do të doni përsëri të jeni ata që s'jeni më. Do thënë, e keni tek filloj tendence, gjithashtu do thosha, nëse nesër është një e rëndësishme ku duhet të pozicionoheni dhe të merrni vendime për gjëra të rëndësishme, unë do thosha me këmbë në tokë. Mos i merrni gjërat lehtë. Sigurisht që fati ka përqen me anën tuaj, por që e shikoj që jeni çik vulnerabël, e shikoj që jeni çik sikur se tash në fillim au ju kiu fiu tralala trilili, dhe nuk i shikoni gjërat ashtu sikur se realisht janë dhe nuk ju vë faj sepse Neptunin akoma e keni aty si fash para syve që nuk ju lejon ti shikoni gjërat ashtu siç duhet. Pra nesër është një ditë shumë e bukur për t'u argëtuar, për t'u kënaqur, për të rigjetur veten tuaj të humbur, por kujdes vetëm nëse duhet të merrni vendime të rëndësishme, sepse aty kanë frikë të gaboni. Do gaboni sepse do i merrni gjërat lehtë, ose do të jeni më tepër entuziast apo sa thuash më euforik nga ç'duhet. Pra kujdes vetëm nëse ju lidh puna me gjëra të tilla nesër. Por ndryshe ti shijoni ditën e nesërme është shumë e bukur, si për ju dhe për fëmijët tuaj, sa thosh, se do të kaloni kohë me fëmijët tuaj. Përsa i përket ditës së martë, pra nuk e di pse po pjesa më e madhe për ju ditën e hënë duket sikur e kanë pushim nesër dhe puna për ju fillon ditën e martë. Puna e madhe fillon për ditën e martë, ose për një kohë shumë të gjatë mund të keni qenë të lirshëm për ta jetuar jetën tuaj siç duhet dhe këtu përfshihet dita e hënë, dhe nga e marta në vazhdim duket se i riktheni përsëri përditshmërisë, angazhimeve, preokupimeve, punës, shumë prej jush mund t'i kthehen studimeve, okay, nesër domethënë dita e martë dhe për çështje të rëndësishme pastaj që kërkojnë ndihmën e personave të specializuar, duket se ju vjen kjo lloj ndihme. Domethënë nëse jeni në një proces ligjor, gjyqësor, administrativ, duket se një avokat ose një person që është brenda këtyre gjërave, një noter, ju ndihmon ta zgjidhni këtë çështje. Në qoftë se duhet me sezon të pozicionoheni për një situatë të rëndësishme dhe ju vetë duket se do bëni kërkimet e nevojshme dhe do ja dilni t'i merrni përgjigjet tuaja, është në përgjithësi një ditë e cila më tepër ju lidh me çështje praktike, okay? Çështje përditshmërie praktike, shkresash, kontratash e gjëra të tilla që përpara se të hidhni filmat e nevojshme ose të merrni të jepet përfundimi ose të merret vendimi përfundimtar, mirë do të ishte të shikoni gjërat me qetësi. Okej, do të thonë të shikoni me shumë kujdes. Po që zgjidhje ka zgjidhje dhe janë shumë të bukura ditën e martë. Ditën e mërkurë tani, ditën e mërkurë gjithçka ju vjen në formë një dhurate, domethënë duket se është një javë shumë e mirë për ju, sidomos për çështje që kanë lidhje me oferta, propozime pune, për ju që jeni pa punë, ju bëhet një ofertë shumë e rëndësishme, për ju që jeni një çështje ligjore gjyqësore, ju jepet vendimi i dur, për çfarëdo lloj gjë pra që tash, për ju që jeni në një proces që ka lidhje me shëndetin tuaj, duket se merrni një lajm shumë të bukur dhe shumë të mirë dhe se puna është bërë siç duhet dhe do vazhdoj të bëhet edhe më mirë akoma dhe nuk keni pse shqetësoni më as për shëndetin, as për ekonominë dhe financat, as për në vija të përgjithshme për jetën tuaj sepse gjërat po shkojnë drejt atje ku duhet të jenë domethënë. Pra është javë e bukur kjo për ju, të pak deri nga e mërkura do merrni do keni realizime shumë të bukura. Përsa i përket ditës së enjte ndryshon fati, që do të thotë mbyllet, pra këtu e kuptoni se e theu këmbë shejtani feminen dhe më në fund e mbyllni një cikël të madh, të keq, të dhimbshëm, të nuk e di se çfarë, e mbyllni dhe jepet mundësia për fillime të reja dhe mundësi të reja. Pra e kuptoni se çdo gjë është pjesë e një cikli, e një jeta kështu e ka apo jo. Me thënë mbyllet një cikël dhe hapet një cikël e ri, mbyllet një derë dhe hapet një derë e re. Dhe këtë gjë e kuptoni pikërisht ditën e enjte ku jeni dhe ju të gatshëm për të bërë ndryshimet e nevojshme, të rëndësishme në jetën tuaj për të vazhduar përpara dhe për të hequr qafet çfarëdo gjë që nuk ju nevojitet më. Përsa i përket ditës së premte, ditën e premte ja ku e keni atë fillim të ri për të cilin kaq shumë gjatë po prisin dhe po shpresoni, mund të jetë një punë e re, mund të jetë një iniciativë, një ndërmarrje, një
që thua tani, një mundësi që po e jepni vetes tuaj ose të tjerëve për të vazhduar përpara, pra le të flasim, është thjesht mundësia e një fillimi të ri. Një fillim i ri që mund t'ju preki kudo në jetë, në jetën tuaj personale, profesionale, në çështje praktike, për shembull, shes diçka dhe blej diçka, mund të blini një mjet, më thënë është momenti ku shumë mirë mund të jeni duke menduar për të shpërngulur diku ose për të blerë dhe një mjet transporti, pse jo. Pra, kjo është dita e premte. Përsa i përket ditës së shtunë, ditën e shtunë, po, ju dhe shko të reflektoni, të tërhiqeshit, të largoheshit pak nga bota e jashtme dhe të përqendroheshit tek vetja juaj dhe të objektivat tuaja ose të realizimet tuaja prej këteje në vazhdim. Sigurisht që ktheheni më të fortë se kur. Pjesa më e madhe prej jush i kanë hapur syt mirë dhe kanë kuptuar dhe mashtrimet dhe gënjeshtra dhe çfarë do lloji është luajtur në mënyrë prapaskenike dhe tani është gati të vazhdojë përpara. Nuk po e merrni këtë lloj, sa thosh, nuk po e nisni këtë fillim të ri me hapa vigane, do me thënë me vrullshëm, avash, po me hapa të qëndrueshëm, duket se e dini tashmë se çfarë po bëni dhe çfarë kërkoni realisht të realizoni në këtë jetë. Fati ka për të qenë sigurisht në anën tuaj, edhe pse nuk e di pse nuk keni shumë besim tek fati këto kohë, më tepër besoni se çdo gjë arrihet nga ju vetë, sido që të jetë fati nuk ka për të braktisur, është aty, do ju ndihmoj, po që e rëndësishme është që reflektuat dhe më në fund duket se u maturuat, okay? U maturuat më në fund. Por dhe përsa i përket çështjeve familjare, çështjeve në çift më tepër, që një pjesë të mirë prej jush e gjunjësuan, duket se arrini të rikuperoni, arrini të stabilizoheni avash. Përsa i përket pastaj ditës së diel, dhe si mbyllet java, dita e diel ja ku jeni nisi me beba dhe vazhdon me beba. Do me thënë, nëse në fillim të javës, ta zëmë siç duhet, nëse në fillim të javës kishit nevojë të rigjeni veten tuaj të humbur, e rigjeni pikërisht ditën e diel. Pra është një proces i gjatë javor, i cili ju çon përsëri në origjinën tuaj, ju kujton se kush jeni dhe sa keni humbur nga vetja juaj. Për ju që sa thuash keni nevojë të kaloni kohë me fëmijët tuaj, këtë e keni mundësinë edhe ditën e hënë po edhe ditën e diel, ku i përkushtoheni atyre dhe nuk përjashton dhe mundësia që ditën e diel o mirë prisni konkretisht një fëmijë në jetën tuaj, pra bëheni prindër konkretisht e mbani në duart tuaja këtë fëmijë, ose pastaj kuptoni ose merrni lajmin se do bëheni prindër më në fund. Por, në vija të përgjithshme, dita e diel tregon se jeta juaj prej këtej në vazhdim ka për të qenë e qetë, të paktën mund të shijoni një ditë të diel të qetë, të pastër, pa probleme, pa persona negative apo ndikime negative, ku fati është totalisht në anën tuaj dhe mund të shijoni atë çka jeni për atë çka realisht jeni dhe jo për atë çka realisht menduat se jeni apo e humbët diku. Tani e rigjeni veten dhe jeni shumë të lumtur për këtë gjë, ju dhe të tjerë që u rrethojnë.